Buçim në bu Se vajme. C H C H I. Bu C H I. Ne, po, po. Një herë edhe edhe ça presin ata domethënë në momentin kur ti thua që ai tipi thoshte do t'i mësoni këto vet se nuk dua ta tregoj unë, unë nuk e di domethënë si mund sillet njeriu me ta njerëz. Se çfarë mund të bësh ti valla si student kur ti nuk ke asnjë lloj informacioni domethënë, edhe ai të thotë ty, po ti do të dish këto gjëra. Është ty vlen pyetja domethënë, vallai për çfarë po vi unë këtu? Nuk kupton? Ja, drejt, më ka rastis kur kam studiu në Shqipëri, e, kemi pas e, shpesh situata, për shembull, që profesorat e, e, të vendosnin e, në mënyrë e, të vetëdijshme pengesa në pjesën e mësimdhënies. Pra, ta jepnin informacionin e, të reduktuar, nuk të jepnin e, informacionin e nevojshëm për të kaluar provimin dhe ti vetë si student duhet të ishe tani i vetëdijshëm edhe t'i kapje Se Goku. trurin profesorit se çfarë donte të dilte ose ku donte të dilte te, te provimi që që do Po jep. nga bërthama e vetë o plak, unë nuk kuptoj se ça ça fiton ky profesor me këtë lloj gjëje valla, se kjo duket si një është një ndjenjë si tip perverse plak. E ka pra, është unë mendoj që ë, një nga gjërat që kam kuptuar në sistemin e edukimit që ë, më ka bërë përshtypje dhe që kam pas marrëdhënie edhe shumë të mira me disa profesorë është kjo marrëdhënia student profesor. Domethënë gjithmonë profesori ka atë nevojën që të ndihet i dobishëm dhe i nevojshëm ndaj studentit, pra të ndihet në të njëjtën kohë dhe më i zgjuar, por në të njëjtën kohë të ketë atë ëm procesin e shkëmbimit të dijes, domethënë Po. nga profesori tek te studenti. Dhe përderisa kjo ë kjo marrëdhënie ë, funksionon në këtë lloj mënyre, mendoj që marrëdhënia është ë e, e qëndrueshme pra. Në momentin që këto barriera prishen, janë janë edhe këto janë ë, metafora domethënë ose fabula më më të vjetra tipit që ai studenti sfidoi masterin e vet në kung fu e kështu, edhe Po ideja është sikur këta kanë gjithë frikë valla, sikur këta kanë gjithmonë atë sindromën që o po po do vi ky do më marri profesionin plak, sepse në qoftë ti sillesh në atë mënyrë me studentin që nuk ta jap unë, ha, ha, e shikon ti unë e di këtë gjë dhe ti nuk e di. Plak, po ti je profesori, normalisht që ti e di, e kupton? Ideja është pra. si do ma japësh ti mua? Kupton, është është absurde kjo gjë. valla. Është është sa i për atë punë paguhet, është për për t'ia dhënë informacionin tjetër në një mënyrë sa më të thjeshtë, sa më të përtypshme. Mhm. Kupton? Kurse ai tani do të thonë jo po duhet të dish vetë, po gjeje ti, gjeje gjësa tek ai teksti un kam fshehur një variabël. Lexoj profesorit mendjen tani. Ala Sherlock Holmes. Jemi dhe live, u bëmë ca kohë që jemi live. Përshëndetje, ja. Po. Episodi i ri. Nero Islamaj, mirë se na erdhe ose më saktë mirë se u gjetët. Normalisht ju e njihni tashmë Mirë se të studio nuk është ajo që që është e, gjithmonë. E normalisht ka një touch e, tjetër, le të themi, diku, deri diku artistik. Që mua më mungon, se unë jam robi trash, po që Ah, po që se di plak. Nuk e di, unë duket shumë e çuditshme domethënë sepse janë eh, pikërisht eh, personat shumë të gabuar ata që bëjnë atë gjë, sepse është një lloj paralelizmi që bëra atë ditë me Marsin, e kupton? Në qoftë se eh, nga mjekët py- ti pret që që të jetë human, plak, do të thonë që të ndihmojë njerëzit, Po. ti pret nga profesori që të jetë sekser dije, e kupton, që ta japi drejtë. në një mënyrë më të mirë. Tani ti në qoftë se ti nuk e ke këtë aftësi, çfarë më duhet mua se ti je inxhinieri më i mirë apo fizikanti më i mirë? Nuk bën sens apo plak. E drejtë. Jo, unë ashtu e gjykoj. Unë për shembull profesorët me të cilët kam pas më shumë vështirësi për uh, me mësu lëndën në radhë parë dhe me marr provimin dhe me me kalu, kanë qenë profesorë që deri diku kanë pas një një sens egoizmi në lëndën e tyre dhe ndihen që që siç është edhe fjala anglisht gatekeep, pra, që që ruajnë atë portën që Po. personat, studentët mos mos të mos të mësojnë gjërat kryesore. Nazin do me thënë që që të arrish tek tek shpella. Po, Është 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 interesante, e, për për mua kjo kjo funksionon pra, domethënë ëm ka një lloj balance marrëdhënie student ë, profesor, që profesori duhet të ketë atë ë, upper hand, siç thuhet në anglisht, atë Po. dorën dorë më të lartë. Po. Po. edhe duhet të ndihet pra si profesor në mënyrë që ë, edhe aty është përmbushja e tij fulfillment. Në rregull, nuk ta kundërshtoj këtë pjesë. Ajo që kundërshtoj unë në të gjithë këtë këtë argument është fakti që okay, ti e ke apo sepse ti e ke ça, kupton ti. Po, e drejtë. Përderisa e ke marrë atë post plak, aty nuk ta vën njeri në pyetje. Po ti duhet të jesh ë, edhe gati kur do kesh një nga në 100 student. që do jetë PS, edhe do bëj mm -hmm. pyetje të bukura, domethënë se pyetje që ty s'ti kishte bërë ndonjë student përpara, e ti duhet të jesh, duhet të kesh atë humility, atë përulësinë në shqip, që, që ta pranosh si pyetje e të mundohesh të japësh një një përgjigje ë sa më të mirë, domethënë një përgjigje që mund të jetë e përpunueshme. Mm -hmm. Kurse kam shumë raste, shumë anekdota që bëjnë pyetje dhe thonë që a tani kush e atë atë e di unë si Mato Gruda, e kupton të njëjtën me to, e kupton atë e di unë. S'është kjo vallai. Ose ai tjetri për thonë që ma shpjego edhe një herë. Po, e kam edhe këtu e kam pasur rastin plak që edhe më thonë ma shpjego edhe një herë. Po, e keni te skripti te faqja 134. Po vllai, Po, ra deri herë flet. Po çfarë është kjo? Unë për çfarë di mësim? Po janë interesant. Unë mendoj po, e gjitha e gjitha hyn te çështje ego. Pastaj po ta mendosh edhe komplet uh, për për mendimin tim edukimi modern është um, ose komplet fusha tekni, uh, industria moderne, pra duke marrë parasysh që nga degë ndryshme sociale, teknike etj etj. Unë mendoj që uh, tregu çfarë kërkon tani uh, është disi e vështirë për sistemin shkollor akademik të ofroj uh, forcë pune, forcë për të krahu për për 1800-s. Exactly. Kjo, kjo është kjo është pjesa fabrike që po. ditë rrinë ulur e din mos bëjnë zë. Po, kjo është pjesa për mendimin tim më më e çuditshme dhe një ë një intervistë që kam pa që më ka pëlqyer shumë ishte në lidhje me ë ndryshimin e edukimit, pra, se ishte komplet në në pandemi kur ndodhi puna ndryshoi, edukimi ndryshoi, filluan të punonim remote, pra. Dhe studentët bënin provime në, në internet edhe u krijuan dhe platforma deri diku të tilla që ti atë që mund ta shpjegonte profesori me një PowerPoint ose me me një dërrasë të zezë, ti kishe një platformë tani që të ta ta të tregonte uh, mënyrën e se si funksionon X gjë në lidhje me një lëndë. Edhe ok, gjithë përfundimi i intervistës është që uh, po, sistemi i edukimit duhet të ndryshojë, pasi tregu çfarë kërkon, ky sistem edukimi që është tani nuk ja ofron dot. Por se si duhet të ndryshojë, kjo është deri po, diku e pa politikanë që duhet të merren masa. Po. Duhet duhet të qeverisin më mirë. Po se si sa thot po, një. Kjo kjo është pjesa e vështirë. Pastaj un kam edhe një koncept, me thënë drejtën, edhe ti edhe mund do kisha do më pëlqente ta diskutonim dhe bashk. Kur kam pas fol me e, një shok që që kemi pas qenë atëherë në Shqipëri, e, po thonim lidhje me këtë edukimin ose ça po mëson ose ça po lexon, edhe dolëm përfundimin që komplet pjesa e edukimit tënd individual si person është shuma e të gjithë uh, elementeve me të cilët ti ndërvepron. Pra, edukimi nuk është vetëm shkolla, pra është sa kurioz ti me je ti me lexu një artikull, sa kurioz je ti me dëgju se çfarë ka thënë X person në lidhje me një temë. Dhe Muhabeti që po bënim ne së bashku, kur po pinim cigare përpara, e kupton tash ti plako që shkolla në në standardin tonë, në moshën tonë që jemi ne dhe ata që vijnë mbas nesh, shkolla as 50% e arsimit nuk është tashmë, sepse siç e the ti, ja ky kur këtu do të mësoje, konkluzion. Ti po. vajte shkove në internet dhe more informacionin tënd në anglisht sepse shqip nuk ishte apo unë apo tjetri tjetri domethënë. Po. Pse? Sepse sistemi dhe kjo nuk është fatkeqësisht nuk është vetëm në Shqipëri, është edhe në shumë vende të tjera ose në pjesën më të madhe të vendeve, se sistemi e ka shumë të vështirë të ecë përpara se sistemi është bërë për shumicën e njerëzve që do kenë një do jenë në punëra të mesme, e ke parasysh do marrin profesion e tjetri tjetri. Mm -hmm. Edhe ai njeriu që ka kreativitet, për shembull që ti je një shembull i mirë, për këtë nuk e gjen veten. Edhe një rob që nuk e ka kreativitetin aq sa e ke ti, pak në sytë e mi, siç jam unë për shembull, prapë nuk e gjen veten. Sepse mm -hmm. nuk e ka pasur mënyrat. E kupton se është përmendur se të gjithë edhe edhe shikuesit e dinë domethënë për pjesën ë se se si e kam unë të mësuar me të dëgjuar. Nuk ka pasur mjete. Mm -hmm. Edhe atë pjesën që ti përmende është prandaj është shumë është shumë si si ata politikanët e këqij, domethënë që ti tani të duhej se s'bën një krizë që ti të kuptoje çka uh, vlogera edhe influencer edhe njerëz të dëgjuar kanë minimumi 10 vite. Që nga 2010 kanë filluar që sistemi është i kalbur, sistemi mm -hmm. është sistem fabrike. Po, po. Domethënë, është turp për Anglinë, domethënë që ti çoj studentët tani të ulen pa asnjë lloj aktiviteti, pa asnjë lloj kreativiteti në klasë parë, klasë 2, klasë 3. Është vetëm mësim mekanik, është se si të bësh të ul, të rrish ulur, të mos bësh zhurmë, edhe të të përgjigjesh pyetjes. Të mëson si me qenë njeri, po. Si por e plak. I ke fëmijët, është mosha që nuk rrin dot ulur, ti i detyron ata të rrinë ulur. Po. E kupton tani ti e vret kreativitetin atë. Po pra, mëson sjellje bazike, po, e drejtë është. Unë unë nuk kam gjë kundër disiplinës. Unë jam edhe një njeri që e ka, jam pro detyrimit të ushtrisë të futet prapë, domethënë. Disiplina sidomos për meshkujt është vetëm përfitojnë, nuk humbin asnjë gjë. Po. Ama jo duke se sakrifikuar kreativitetin. Unë mendoj se ka mjaftueshëm vend për të dyja, edhe të dyja duhet të koekzist, të ekzistojnë së bashku. Të se s'po shpikim rrotën nga e para plak. Po. Edhe të kjo që që po flisnim lidhje me sistemin, unë mendoj që pjesa më problematike e përgjithsisht e sistemeve të ndryshme, po në të njëjtën kohë e edukimit është kjo pra personat të cilët uh, refuzojnë të ndryshojnë, persona që refuzojnë të të pranojnë një uh, përgjigje tjetër, një realitet që që ka evoluar në të njëjtën kohë. Edhe mendoj që edhe në kompani që kam pas punu më përpara, personat që dënoheshin në një farë mënyre më shumë, që hiqeshin nga puna sa më shpejt edhe që që ë dështonin domethënë të kalonin në në një nivel tjetër, në një rang tjetër të kompanisë, ishin personat të cilët krijonin një sistem të mbyllur dhe shumë të vështirë për t'u ndryshuar. Po, është shumë sistem i rehatshëm, pra për atë grup njerëzish që ka krijuar atë lloj sistemi, që është një lider, një manaxher, disa persona që punojnë kanë kriju një një lloj grupi që bën diçka, këta persona gjithmonë janë dënuar sepse aty ndalohet inovacioni. Këta po. persona duhet të jenë të aftë të auto kritikojnë veten e vet dhe të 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 po më lejo ta plotësoj. Më lejo ta plotësoj, shiko çfarë ndodh. Kur je në tregun e punës, këta persona dënohen. Kur je në tregun e mësimdhënies, këta persona ngrihen në piedestal. Po, e po, kupton, po, dënohen ata që marrin kreativitetin, s'është ndodh. Drejt. Në punë plak, nëse ti nuk je e, kreativ ose nëse nuk je i hapur që të, të japësh platformën gjithsecilit të futet aty dhe të bëjë përmirësime nëse përmirësimet janë të nevojshme, atëherë ti dënohesh sepse ti po dëmton firmën. Fiks, nuk vin lekë në kompani. Kurse profesorin në qoftë se ti do i thosh, ne kemi Pra, që nuk kam bërë për përgatitje për maturë, plako, kemi bërë kurse matematikë te një profesor tjetër. Ai profesori tjetër, domethënë, na ë ë ato zhvillim drejtëza, se ishin kështu me derivate gjëra. Mhm. Mm ka pasur një dy a tre mënyra të ndryshme, domethënë se mund të bëjnë njëjtën gjë. Ne përdorim mënyrën nga që kemi mësuar në kurs, mëso që mësonim vërtet, domethënë, po. përdorim mënyrën e atij. Unë kam ngelur në atë provim se s'përdora mënyrën e asaj, por përfundimi ishte i njëjtë. Po. A unë kam pas rast. Dhe tash shiko çfarë ndodh. Gjatë gjithë kohës ti në shkollë mësohesh se si të ndjekësh vijat, edhe në asnjë moment nuk duhet të dalësh, duhet të bësh ato që të kërkohet sepse ndryshe you get punished. Po. Pastaj drejt në tregun e punës është komplet e kundërta. Mhm. Mm e drejt, e, kjo as mu, as mu kjo s'pëlqen. Është një histori që më pëlqen shumë, ë uh, me Einsteinin ka plot histori, shumica edhe të pavërteta, po këtë e di që është në lidhje me këtë. Einsteini po, kur po jepte një provim. Folëm, kur erdha këtu në Gjermani. Um, kur po jepte i provim, i thot ai asistenti vet, i thot asistenti ti ke printoj çik këto fletat, edhe vjen asistenti thot profesor, e dini tha që provimi që po jepni këtë vit, tha është i njëjti provim me vitin e kaluar, po tha e di. Po si e jep njëjtin provim i tha asistenti, ata studentët tha mund t'i dinë pyetjet nga viti i kaluar. E po përgjigjet kanë ndryshuar i tha. Po. Kështu që Kjo kjo është ideja që të të, të jesh kreativ, pra të jesh të krijosh një lloj aftësie për të dhënë përgjigje ndryshe për mua është gjithmonë fitore e studentit. Edhe shpesh herë jam dakord po që në akademi kjo ky lloj kjo lloj qasje dënohet. Edhe ky për mendimin tim ky është gabim. Nga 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 gjeneza domethënë. Se shiko, atë vetdijen, vetdijen e plot pak në si meshkuj. Për shembull ti e merr vjen gjimnaz. E parasysh. Që që janë gjëra që i mban mend me detaje për shembull. Se mban mend, jam i sigurt që kem gjëra edhe nga filloja dhe nga nëntëvjeçarja. Po. Po nuk kanë të njëjtën peshë, domethënë. Ti, domethënë, nga gjimnazi aty e ke, domethënë që e realizon edhe tani kur kthen në kohë mbrapa, domethënë që i mendon përsëri shkon që oh, that's that was fuck. Domethënë mm -hmm. që çfarë po më atje. Kupton edhe Ke ndonjë gjë aty ku ke studiuar ti? Ku, ku i ke bërë? Gjimnazin e kam bërë Harry Fultz. Në gjimnazin e ke bërë i ke po, pasur sistemi 4 vjeçar. Po, 4 vjeçar. 4 vjeçar. Domethënë keni mësuar pak. Po, ishte brezi i parë që ishte me 4 vite në Harry Fultz, ndërkohë gjimnazet paralele me mua ishin 3 vite, po. 3 vite. Çfarë çfarë vit prodhimi? 93. 93, po. Shife, ë tani i bie që ti ke mbaruar në 2013-ën kam mbaruar. 2013-ën kam mbaruar. Po, jam futi çik i madh në shkollë, pra ne. Po, më mirë. Po, 2013-ën kam mbaruar ti, 2014 kam qenë shkurt. E kam mbaruar ti, ke qenë shkurt? Po, po, kam qenë shkurt. E pra. Që është në kënd Ja po në shtëpi s'mos e çojmë shkolla akoma se e rraf. Hajde, Hajde, kështu. Përshëndesim në shtëpi. Çfarë mban mend ndonjë gjë nga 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 pjesa e gjimnazit plako? Harry Fultzi ka pas qenë super shkollë, më ka pas pëlqyer shumë, me thënë drejtën. Ëm në Harry Fultz ne kemi pas unë gjithmonë Harry Fultzin e kam quajt banket. Ka qenë banket sepse aty kisha uh, që te liria do me thënë për me mos marr pjesë në në një aktivitet, edhe deri tek liria për të qenë pjesë e aktiviteteve që nuk ekzistonin në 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 shkolla të tjera. Dhe kjo më pëlqente shumë. Edhe mënyra se si jepej mësimi dhe se si uh, ishin profesorat dhe zyshat, më pëlqente sepse ti mund të hapje tema dhe mund të diskutoje tema rreth çfarë do lloj ide ose opinioni që ti mund të kishe dhe nuk kishte një lloj strukture të um, ngurtësuar që këtu vendos unë e këtu them unë. Uh, lënda e anglishtës për shembull mund të kthehej në një diskutim rreth ku ta di unë, filozofisë, politikës, ngrohjes globale, lloj-lloj temash, ose uh, lënda e qytetarisë, e historisë, që të gjitha, domethënë, që të gjithë profesorat kishin një lloj fleksibiliteti që mu më ka pëlqyer shumë në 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 marrëdhënie me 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 profesorët. E njëjta gjë ndodhte edhe me lëndët që ishin më teknike, se unë kam studiuar inxhinieri elektronike atje. Edhe në lëndët më teknike ti mund të diskutoje me profesorët në lidhje me zhvillimin e karrierës. Imagjino që një një nxënës në në gjimnaz përgjithsisht është pak e vështirë për të konceptuar që çfarë do ti që të bësh. S'e ka dëgjuar ndonjëherë po. si fjalë. Ata diskutonin për shembull filani që ka pas studiuar këtu, ka vajt në Gjermani, bën këtë, ka punuar këtu, një person tjetër ka vajt në Amerikë, punon te kjo kompani, ça është informatika, ça është elektronika, pse kjo të shërben. Edhe kjo për shembull mu më ka ndihmuar jashtëzakonisht shumë, shumë në në lidhje me Harry Fultzin. Gjë tjetër për shembull që më ka pëlqyer aty ka qenë edhe studentët, nxënësit kanë pas qenë deri diku më të përzgjedhur. Pra, kishte një që do të kanë pas shoqëri shumë shumë të mirë. Mund mund të krijoje shoqëri me persona me të cilët mund të shkruaje gazetë. Mund shoq mund të krijoje shoqëri me persona që ë uh, ishin pjesë e një një elitë ndryshe nga ç'mund të kisha studiuar për shembull në Çajup, një një shkollë më që e kisha afër te lagja. Po jo, po po të shkruaje po. gazetë të rrotull karbonara kam qenë unë, ishe gay, s'bën, s'ka mundësi, e kupton. Po e, e kam fjalën që kishte shumë aktivitete. Një gjë tjetër sillnin universitete nga Amerika, nga Europa që vinin edhe prezantonin universitetet në në Harry Fultz që bëhej panairi i universiteteve. Je një, Ose... shikoni çfarë bëhet re. E shihni sa mbrapa janë shkollat publike shqiptare. Jemi, ne nuk jemi as në asnjë vend jemi. E maj mend për zotin kur diskutoja ndonjëherë me studentë që ishin në në shkolla publike, nuk domethënë niveli i lirisë dhe i diskutimit ishte zero, zero, dhe që të gjithë vunin tek provimet e tek Harry Fultzi këtë kishte shumë të mirë. Pastaj dhe librat ne i kishim anglisht, kurrikula ishte super. Për shembull, librat që ishin anglisht teknikë kështu, mbaj mend fizika që kemi studiuar ne, kishte ca shembuj, domethënë ushtrimesh komplet praktika. Kupton ti mësoje ato rregullin, ligjin e parë, dytë Newtonit, po e mësoje me aplikime praktike pra, me makina ecën rrugës semafori, ndërsa kur vinim bënim provime që ishin në lidhje me olimpiadë ose maturë, ishin ato ushtrimet shumë shumë teorike, shumë të pakapshme deri diku. Domethënë duhet bëje ti një lloj duhet mbyllje një lloj uh, hapësire, një gapi që ndodhej midis ushtrimit dhe njohurisë që ti ke si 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 njeri. Sepse ë uh, Sistemi në Shqipëri nuk i ofron mjete njeriu, do të thonë sistemi në Shqipëri është që edhe kjo shëmbëllet në çdo gjë, si në politikë, si në familje, si në çdo gjë. Në Shqipëri ti duhet të jesh vetë zot vetë shkop, duhet të jesh një njeri që i bën të gjitha. Ne po. nuk e pranojmë faktin që ti duhet të japësh mjetet dikujt, edhe me ato mjete ai duhet të japi detyrën që ti i ke dhënë. Jo. Po. Ne pretendojmë që ti të t'i thuash diçka dhe ai vetë do ta qemtojë atë, do të nxjerrë të gjitha ato gjërat njëri mbas njëri dhe pastaj të vejë aty. Se ça ka, sensi ka kjo? Asnjë nuk e ka kuptuar akoma. Sepse nuk ka sens, e kupton? E thën e thën drejt, kjo nuk ka sens sepse ti kjo kjo është uh, humbje kohe. Ah, në qoftë se ti do studioje matematikë, do bëhesh matematicien, do bëhesh edhe teori. Mm -hmm. Ë shumë gjë, matematika teori është në princip, po që ë uh, atëherë unë e kuptoj këtë. Vetëm po pra, atëherë, kur je student gjimnazit ti ke nevojë për larmishmëri. Ti po bën ti ke në thellim inxhinierik domethënë. Mua as nuk më intereson se kush e ka bërë atë teoremë. Fare, fare, ore nuk nuk më intereson po. fare, asnjëherë nuk e kam menduar. Unë do të di që Si funksionon kjo gjë, ja? Si mund ta përdor unë? Edhe kur mund ta përdor? Mm -hmm. Kaq. That's it. E kupton? Po. Jo më thua mua, jo po ishte Newtoni, ishte ulur te pema edhe i ra molla. Who gives a fuck ku ishte ulur Newtoni? Ti kur jam provim mendon E për kupton? Newtonin që i bi molla. Po. Se Idiotësia që është domethënë ka shumë informacion që është eh, vetëm Se s'bën me gjë, po e, po mendosha për Newton. Pikërisht, është filler o plak, e kupton? Është Po. kështu që është një fasa është thjesht mbushje, Po. thjesht për të mbushur faqet. Kjo është shumë e keqe o plak. E kupton? Nuk e di e plak. Shiko. Nuk e krahasojmë fare. Na thonë një gjë të keqe, të paktën që ka pasur Ari Fultz, se kështu ndihemi keq ne që kemi ndihemi shumë shumë inferior që kemi studiuar në shkolla pri e, kështu si. Po atëherë ku kam qenë unë se di si është tani, s'ka pas goca te këto për shembull tek Për këta ankohen, ankoheshin që të gjithë, domethënë, po kishte ato Se goca ka qenë kuzhinë. kanë qenë tek eh, se kishte tre tre degë, pra, ka pas eh, ekonomi, ka pas eh, mekanikë dhe eh, këtë elektronikën. Dhe gjithë gocat ishin tek eh, ekonomia. Po tani kanë bërë dhe gjimnaz të përgjithshëm, duket se se di. Mhm. Po kjo që që ankoheshin që të gjithë. Po ka pas ta gjëra interesante. Po për mu për shembull vujtja më e madhe ka qenë kur vajta nga Harry Fultzi që shkova në universitet në Politeknik, pastaj Po në universitet universitet e etapa tjetër. Po ti e bë- e e ça ça degë futon në politiknik? inxhinieri elektronike. Kjo ishte atëherë ka qenë dega me më shumë pikë pas mjekësisë pra, që ishte tek eh, te Politekniku. Po. Po nënë, kur vajta Politeknik, pasaj ato profesorët edhe nga që isha mësu me këtë lirinë e komunikimit me me zyshat e profesorat që kishin Harry Fultz edhe një lloj ë pjesëmarrje pra në mësim edhe me me studentët e tjerë që të gjithë ishin të lirshëm për me fol, kupton? Kur veta pasaj në sistemin publik universitar, bachelor, që për mendimin tim, me, me çka kam dëgjuar se masterin eh, kam ca shok, domethënë që kam bërë masterin në Mhm. në Politeknik edhe master ishte shumë më i thjeshtë edhe më i lirshëm domethënë për për studentin. Po bachelori ka pas qenë tmerr domethënë me, me u marr me profesorët. Pse? Për mua ka qenë një çik më ka qenë një çik më e vështirë domethënë me komuniku ide të tuat ose me kundërshtu ide që ty nuk të pëlqenin në në lidhje me mësimdhënien ose qoftë me mënyrën se si mund të hartohej për shembull provimi ose se si ë uh, ngelnin pra studentët pa Pa arsye domethënë, Po. pa ose pa u dhënë arsye më vonë pse qysh tek. një një argument për shembull që kam pas dhënë atëherë ka pas qenë kjo që përderisa ishte dega me më shumë pikë pas mjekësisë, që këtu është ajka e arsimit të Shqipërisë pra. E si ka mundësi që ne dështojmë? Si ka mundësi që ne kemi student që dështojnë të mbarojnë shkollën, edhe që e mbarojnë shkollën në në, në 7 vite. Po. Ku ku qëndron problemi? Përderisa ne jemi me pikët më të larta, atëherë unë mendoj që kanë nuk qëndron problemi te të gjithë studentët. Pra mendoj që është një lloj Jo, pa, atë atë beson, shiko, ë, ajo është e gjitha ajo që thua që oh, ta sote, ku mësojnë ta sote, alla ta përtojnë, Po, ata por ishin duan të nxënësit ikin në më për lokal, zgjut. në për kafe, idiotësira me brirë. Idiotësira me brirë, valla, dale valla se këta që kanë studiuar përpara çka kanë qenë gjithmonë për libra ata. Ta dilin nga universiteti vinin në bibliotekë ta. Po i ka burri dhe tani se janë historira pralla me mbret, kështu se thjesht ne jemi vetmi popull o plak që e njoh unë. Domethënë që e, mundohemi të mbajmë anën e sistemit. Mundohemi të denigrojmë atë që vjen. po Underdogun e kemi, underdogun e kemi Fiks pra. halin në syne. ta Domethënë ti fillon studion atë edhe e sfidon sistemin, domethënë jo jo, kush je ti valla, erdhe Po, ti, do na mbajnë sjellësh u bëre ti. ndryshimin. Kështu është kjo më plak. Për shembull, mbaj mend një rast që kemi pas qenë aty, unë pa të keq kishim një profesor që kishte studiu, kishte qenë në Amerikë që kishte studiuar, kishte ardhur këtu në Shqipëri dhe tha se unë kam ardhur këtu në Shqipëri me shpresën për me bëj diçka më ndryshe, me rregullu, kjo ka qenë bachelor pra, me me bë diçka më të mirë, më ndryshe, po këtu s'bohet dhe unë pa të keq, e kuptoj thashëm, po profesor, po pse s'bohet? Dhe Thashëm, ku qëndron problemi? Më pa më kështu tha, po ti me këtë tallesh, më tha. S'po tallem, më bëri, thash, jam kurioz me e ditë që qa shef ti që nuk shkon, pra. Mirë, mirë, tha, këto mund të flasim në një ditë tjetër. Do më thënë, komplet koncepti që ishte kriju aty, studentët nuk flasin. Mu, mu kjo për shembull më ka Normalisht bërë më plak, shumë ti je më shumë thjesht një përshtypje. inmate, ti je një i burgosur që duhet të dëgjosh atë orën e propagandës, domethënë, edhe Po. edhe mbaron. Po gjithsesi, kishte edhe gjëra të tjera shumë të mira, për shembull, ë, ato njohurit ë, bazike ku ta di unë të matematikës, telekomit e tjerë. Unë i kisha mësuar dhe në Harry Fultz, po në në universitet ishte shumë shumë më e thelluar, në të njëjtën kohë shumë më e vështirë. Për shembull, aty në universitet unë kam mësu si njeri, si me nejt ul 3 vite me punu me gjona që ty s'të pëlqejnë edhe të succeed, me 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 dalë i suksesshëm, pra me e kalu. Është është një lloj ëm Mirë, ka një farë lloj përparësi ajo. e, është kjo disiplina pra, këtë Është ajo që disiplinë ta thotë jep, po Gjermani është kann sein muss aber nicht, e kupton që mund të jetë, po nuk është nuk do të jetë domosdoshmërisht të plak. e drejtë. Ose ma do të kuptoni një farë faktin e që do të shikojmë siç e bëjnë në Anglia, siç e bëjnë në Amerika e tjera. Po. Jemi uh, student plako, ti uh, presupozohesh që automatikisht nga që mëson edhe vet, independent, domethënë ti bësh një research vet. Të ky lloj sistemi nuk ta jep mundësinë sepse ti do të ja bësh vetëm ata që thonë ata dhe asnjë gjë tjetër. Mhm. Çdo gjë shtesë e, në shifet me sy të keq, domethënë. Mm. Unë e kuptoj të pjesën e humble-it, por nuk i takon universitetit. E drejtë. E ke parasysh? Edhe unë me këtë jam. Ti atë mund ta eksplorosh vetë kur je në karrierë, pra. Ka Mund ta persona eksplorosh shumë vetë. suksesshëm në karrierë që s'duan të merren fare me disiplinën dhe se çfarë po bëjnë tjerët, janë kontribut kontribues individual, janë ekspert në atë që bëjnë, edhe janë shumë të suksesshëm, nuk kanë lidhje me kompaninë, me disiplinën edhe të qenit pjesë e hierarkisë menaxheriale. Bravo, sa sa Edhe bukur për e ke mu- kapur këtë. Këta janë individ cilët meritojnë të kenë atë uh, rrugtimin e vet të mësimarrjes dhe të edukimit individual dhe të kontributit në, në të njëjtën kohë. Nuk janë që të gjithë pjesë e sistemit që duhet të jenë të disiplinuar, të jenë ë, të mësojnë tulen edhe të bëjnë gjona siç i thuhet. Po Mendoj pikërisht pra, edhe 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 këtu do të dalim domethënë që edhe ti je shembull, që ti je software engineer. domethënë. E parasysh Po. kur e kemi bërë para ca kohë edhe muhabetin bashkë po tregova ty për ditën time, tregova ti për ditën tënde. Po. Tani vllai, unë e kam zgjedhur vetë që jam produktiv në mëngjes, ti e ke zgjedhur vetë që ti e ke 2 orë pas meje, domethënë etj etj. Ti njerëzit që janë uh, Kopfarbeit, që i thonë gjermanët, njerëzit që punojnë me kokë, edhe që nuk punojnë me duar, që nuk janë fabrikë uh, apo një gjë tjetër tjetër, ti nuk mund t'i thuash që po do vish ti vllai në orën 7 këtu edhe do fillosh do qepësh brekët. Jo, mos zemra. Jo, mos Po. zemra se ti a, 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 a kërkon produktin o zotëri i dashur. A kërkon produktin? Çfarë të hyn ty në punë se unë e bëra këtë në mëngjes, e bëra në darkë apo e bëra natën se s'më zinte gjumi. Në E drejt. kupton? Edhe në Shqipëri kjo është shumë e theksuar, edhe është e theksuar në një masë aq shumë të pashëndetshme, plako sa të edhe edhe pronarët që nëse ti ja bën që po vllai të duhet po. S'ka gjë ta bëj unë. Po po bëj, s'po të shikoj që po e bën. Po çka ke e vlla? Do të unë do ta jap. Po po, presioni është Jo, po dua ta shikoj unë çta bën ti. Po pse e vlla do ta shikosh? Ti do produktin apo ti do të ndihesh superior ndaj meje që unë po bëj atë që më the ti? Po. Po, po, presioni në Shqipëri është eh, shumë shumë i lartë. Edhe ndonjëherë kur e mendoj për përfitimin që ka dhe për madhësinë e tregut që ka, presioni është eh, shumë i i përshkallëzuar, pra ka ka një nivel shumë shumë më të lartë në krahasim me ça përfitimesh ka dhe ça kërkon tregu më bursëtim, nuk është se po shpik mënyra të reja të mënyrë se si funksionon ndërtimi ose marketingu ose inxhinieria janë janë të gatshme, pra janë shablon. I ke, janë janë gjatë të bëra, a kupton? Përdorimi është risia. Po, Si i fut përdorimi, në punë. po, e gjitha pastaj unë mendoj që kalon prapë te kjo tek pjesa e egos dhe gatekeeping, pra, që këtu është ai sistemi i ngurtësuar që s'të s'të lejon ty me ec përpara pra në edhe edhe në në nivelin e punës, pra që prandaj ushtrohet ky lloj presioni që të mbahen strukturat siç janë edhe mos të Jo, evolojnë. mirë, shiko, kjo është një lloj skllavo pronarie moderne, domethënë se normalisht një person që s'ka pasur asnjë të drejtë të flasë në orë të mësimit edhe nesër pas nesër nuk di të Fiks. negociojë rrogën plak. Po po, Kuptoj. e drejtë. Po. Nesër do të jap 10000 lekë ty, po puna jote bëj 20. Ti Por edhe aty s'të ka shkruar ndonjëherë në mendje deri në momentin e parë, domethënë që ty ta thotë dikush tjetër, që në fakt ti, ti e vendos vlerën tënde. Mhm. Ka shumë njerëz jam i bindur që ka shumë njerëz që të nuk e dinë akoma që ti e vendos vlerën e punës Fiks. tënde. Se sa i afta je ti ta vendosësh është punë tjetër, sepse nëse unë Mhm. bëj një punë që e ka vlerën 100 dhe duan 150, atëherë unë kam thjesht delusion dhe nuk e di ta vlerësoj. Po. Po kjo është mbi mua. Po njëjta gjë është dhe- kjo pra, është edhe e, përparësia, po edhe detyra ime që unë ta vlerësoj e, objektivisht, sa objektivisht të mundshëm dhe të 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 negocioj. Zotri i dashur, kush sa sa është përqindja e prindërve që ja thon fëmijëve? Zero. Mhm. Shumica e prindërve thot, ule kokën aty se je në punë, pak unë po të mbaj me bukë. Po. Po e qifsha e po unë po punoj më. O zemra, po unë nuk jam te cepi i derit aty the. Një çik buk, një çik buk. Jo, mo zemra, unë po jap. Ai nga mua po më merr lek, më do të kuptojmë diçka. Në momentin që unë jam i punësuar diku, automatikisht ai që fiton më shumë nuk jam unë, është ai. Po, e drejtë. Kjo është kjo është e sigurt. Se për çfarë nuk do hapë biznesin ai? Po, Valla, një njeri në pra. ai ai personi që në qoftë se do nuk do fitonte nga mua, për çfarë do hapte biznesin? Po. Për çfarë do merrte njerëz në punë? Këtë e kanë të vështirë e, shumë në Shqipëri akoma, fatkeqësisht shumë. Mm -hmm. Shumë. I thon fëmijë, jo ri atje, jo ik bëj këtë. E Jo, pra, ke të drejtë, ore s'ka je human më valla. Eksaktësisht, po, dhe unë me këtë jam. Se dihet. bre. Po për sa kohë e mbarove ti? E e mbarove mirë atë? Po, për 3 vite, e mbarova siç siç Bravo, ishte e Qo. përshkruar, po. Bravo, ço. Po, Sa s'kisha bëre? nerva unë tria. Ëm, pastaj punova në Shqipëri për një vit e gjys, gati 2 vite. Çfarë punë? Ëm, punova, kam punu si web developer, design, Uh -huh. edhe design edhe pastaj digital manager në një agjenci. Ëm, po, puna në Shqipëri ka qenë interesante. Kam njoft ca njerëz për shembull që me vërtet kam kriju marrëdhënie shumë të mira dhe më kanë pëlqy, kanë qenë ndikim shumë pozitiv për mua me me i pa gjonat me një sy tjetër në në jashtë tregut shqiptar në të njëjtën kohë. Po ka pas edhe eksperienca të pakëndshme në të njëjtën kohë. Nga përgjithsisht ajo që kam vënë re unë, Shqipëria vuan pak me menaxhimin e mirë të, të kohës, punonjësve edhe të drejtimit pra. Ë, i shok që kam këtu italian ka thënë një gjë interesante që kur punonim kur punonim këtu te Zalando sa i sëshmo, e bëni atje në Itali e tha, gjithë individët janë shumë më të zgjuar, janë shumë më kreativ, pra janë shumë më- kanë më shumë individualitet si persona. Po. Manaxherat tha pastaj janë shumë të, të vështirë për tu për të punuar. Janë hekur thyst, Po. bime që kanë kokë. Kurse këtu në Gjermani tha është e kundërta. Individi di të bëjë gjë, e bën mirë, edhe aq. Manaxherat pastaj janë persona të cilët dinë ta orkestrojnë komplet këtë grupim njerëzish. Prandaj ne duhemi shumë. A unë mendoj që ne jemi tek e pjesa e Italisë, pra nuk kemi orkestrim të mirë edhe leadership, të Jo, cilët mund ta këtë që tash unë është, e, prandaj për shembull njerëz si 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 unë edhe ti e gjejnë veten e, mirë këtu me këta menaxherë. Do të thotë këta Mm. menaxherë arrin e kuptojnë se çfarë mendje kemi ne. E Po. kupton? Edhe janë e, janë shiko, e, kudo që të jesh plako si shef, si si këto CEO, si menaxher i thjeshtë, domethënë këtu në Gjermani nga që kanë atë lloj kreativiteti që kanë shumica, jo të gjithë. Mhm. ë kur i q- marrin njerëz në punë që është eksperienca ime personale, për shembull çdo punë që kam bërë në industrinë time, është që në momentin e parë që ata shikojnë që dalet valla që ky pas ka ego plak, e kupton? Unë i thash bëj 3, ky bëri 5 valla. Pse i bëri 5 ky valla? Ai gjermani thotë, "Vallora 4." Ne, mic drop. Po, po. Tash punën mbaroi. Mbaroj. Ky budallai është deri në orën 7. Çfarë bën ky deri në orën 7 plak? Po, po, në Ja, Shqipëri ty kjo vjen në ishte- dashuri me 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 ty, ta gjermanët, mos se nuk e din ata që ti ke ego personal që ti do të arrish Po, diçka vërtet. që ti nuk do që të jesh 15 vite këtu, ti do që të brenda 6-7 viteve të arrish diçka domethënë. Nuk janë mësuar me këtë faktin, edhe përputhen edhe, edhe e gjejnë veten, domethënë. Prandaj ke edhe një, një vlerë të shtuar. E po, di çfarë ka ndodhur herë, më ka ë, më ka çuditë në fakt, se në Shqipëri kur punonim ë te, te një nga këto punët pra që kam pas qenë që të gjithë gati shumica rrinin overtime, pra punonin pas pas orarit. Edhe unë kisha atë programin tim se jam pas marrë edhe me projekte ose më pëlqente me me dalë dhe isha pak më i ri në krahasim me me grupin tjetër. Edhe gjithmonë tentoja të mbaroja në 5 e gjys, kur e kishim orarin dhe gjithmonë e vija re që kishte një lloj presioni, pra po ti pse ikën para ne kur ne rrim që në 8, a kupton? Sepse unë jam Nejse, e, ashtu ishte kriju komplet kultura Unë jam atje. budallai që s'kam plan, kam bërë planin vllai. Po. A, ashtu rrinim pra, edhe mu kjo s'është se më pëlqente, po këtu këtu në Gjermani për shembull, ë kur po flisnim me me i takim, edhe po i thosh atyre, "Ah, po se pash të dielën, domethënë studiova diçka dhe dola në këtë përfundim." Edhe kur më shkruan shefi veç, tha, mos thuj më tha që ke punu jashtë orarit, tha, sepse nuk dua që të promovosh një lloj kulture që punojnë se të, të punojnë jashtë orarit. Çdo gjë duhet bë mrena atij orarit që është caktuar. Pra. Po. E, Ky ishte mesazhi që ne ti nëse ke qef ti mund të studiosh çfarë dush kur dush, a kupton? Por që të thush që ke punu jashtë orarit nuk është mirë sepse duket sikur është e padrejtë pra për të tjerët që ti ti merr në një farë mënyrë Që avantazh. është prap nga nga një anë është fucked up. Do të thonë, kur i thosh ti ti tregon Po. i jepi, shiko un po I'm putting value, do të thonë unë po po vendos se po mbi vendos vlerë. Më saktë edhe të thoj që mos i vënë në ndryshim tjetër. Unë mendoj se të dyja gjërat janë të gabuara, që thonë, që që ndodhin në Shqipëri si këtu domethënë. Mhm. E, unë mendoj se në Shqipëri është e gabuar që ti ke një presion të rrish kështu. Dale vllai, sepse shiko, unë mendoj që më korrigjon nëse kam gabim. Po. Shumica atyre që rrinë më shumë në Shqipëri në punë nuk rrinë se Është për shefin. Është për shefin. Po, Është për lëpin pyet. shefin, po. Kurse këta që rinë këtu, domethënë që e, vetë ora 4 edhe kur ti ri më shumë, i vjen i natë se e kanë frikë se mos do mendojnë të tjerët edhe automatikisht do i vide atyre. Jo, plako, can you can you just leave me be? Like, unë dua të bëj atë gjë që dua të bëj unë, plak. Po. Unë s'po të mbaj, unë po të them të hajde rri ti me mua. Fiks. Ç'mund të prish Po, ty, mo? dakord jam. Ai thjesht e kishte me këtë sen, dakord jam me ty. Po thjesht më pëlqeu shumë koncepti pra që mos e promovo. Edhe kjo mund deri diku, Po, pra, domethënë po. kush do që ta bëj individualisht është okay, për ti mos e promovo sepse është Ajo është gjë e mirë, kulturës. normalisht. Po. Jo vetëm jo ose shikoj për kundër kulturës. Ajo gjëja që s'më pëlqen, nuk më pëlqen më kur ai e thot kundër kulturës. Unë e shikoj ndryshe. Ë, unë shikoj mos e promovo sepse kjo është ideja jote. Po, Mhm. unë me këtë jam. Po. Ë, kur në fillim fare kur kam filluar të punën me dyqan tash normalisht është në hierarki më sipër kur kur e shikon në projekt. E ke parasysh? Unë përpara isha inxhinier i zbatimit, kurse tash jam mbikëqyrësi domethënë i projektit të gjithë, që Po. i mbikëqyr të gjithë. Edhe kur hyra aty në fillim domethënë normalisht nuk kisha ego plak. E kupton, unë kisha orarin deri në 4 domethënë, unë rria deri në 7. Për të shkuar or orën se isha me orë atëherë akoma, s'isha fiks domethënë, i shkuaja deri në 6 Mhm. nuk e shkruaja orën fund, se ishin gjëra që unë rria vet, thjesht lexoja, lexoja si janë formuluar kontratat, lexoja si janë e, formuluar pozicionet që nesër pastaj nëse do vinte diçka unë ta merrja. e kupton? Mhm. Derisa arrita në një stadi që që i thoja që, okay, vi unë, s'vi unë në punë, unë do i shkruaj orët. Mhm. Atëherë kur isha student, shkruaj, shkruaj 20 orë. Unë njërë punoja 13 orë, njërë 23, Mhm. e ke parasysh. Ikja ndonjëherë në tren nga puna unë, pastaj ndonjë ditë në darkë, në të diel në darkë. Më kujtohesha futesha në shtëpi, e kupton, bam bam Po. mbaroja. Po. Edhe si arrita unë, unë arrita me, thënë- me faktin që shife, unë i dhash një farë inputi vetes, do të thonë unë bëra një investim, pa ditur nëse do merrja diçka mbrapsht, Mhm. derisa arrita një lloj standardi. Pra që unë arrita atë standardin, pas në bindjet e mia, unë të them ty që ti nuk ë, më pyet mua dot më se kur vi unë punë, kur iku nga puna, ti më them, ti do më thosh mua vetëm se çfarë të duhet. Po pra. Edhe është puna ime se kur ta bëj unë. X. E ke parasysh? Ose dhe bi dakord me një lloj timeline, me deadline. Edhe ata ishin at, atyre në fillim si pëlqeu, e kupton se normalisht është një çik ishte një çik brutale nga ana ime, po unë jam rrot pa takt, ti e di. Mm. Edhe Edhe ndonjëherë duhet me qenë ashtu për gjëra që të interesojnë. Normalisht, e kupton. Shumë e justifikueshme. është është për mua është shumë e justifikueshme se Po. isha student akoma unë isha duke bërë plako se doja të mbaroja shkollën se ma, ma mori shpirtin edhe isha duke bërë nga 9 module. Mhm. E kupton, dhe unë s'kisha kohë të vija tani nga ajo të ikja në zyrë, të ikja te projekti, të- jo vllai. E kupton, unë do vija te projekti, shikoja çfarë ishte bërë atje, mbaja shënimet edhe ikja në shtëpi, i bëja në shtëpi, sepse në shtëpi mund të bëja edhe gjërat e tjera që duhet ta kisha bërë, Po. që është të flesh gjumë, të bësh tjetra që të plotësohen orët e gjumit se do vesh nesër pas mësimit. E ke parasysh? Edhe në këtë lloj mënyre Trishtë bank. arrita atë standardin domethënë, dhe tani që jam në punë për shembull, normalisht kam një vijë. Do, Unë për shembull me mëngjesi për ne normalisht jemi do do mosdashmërisht sepse në një nga pro- në një projekt tjetër ai që është projekt që e ka lekun domethënë Mhm. nuk nuk është problem. Po te ky që është e, me buxhet të përcaktuar domethënë plak këta janë si si fëmijë. Këtu jam i detyruar unë që minim ose, ose shpejt më- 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 vonësia më e madhe në orën 8 do të jem atje se s'bën. Mhm. Se në qoftë se unë s'jam atje, ata atje ngel çdo gjë. Për këtë e kemi një timeline. Po ideja është që mbrapsht mua nuk pyet njeri. Kupton? Nëse unë iki në orën 2, ose nëse iki në orën 4, siç kam marrë 2 2 3 herë këtu që piren e gotë për qeverin Po. tonë, domethënë, këtu mua nuk pyet njeri. Pse? Sepse puna ime, domethënë, edhe mënyra se si unë e kam shitur veten edhe performancën time, domethënë vlerën që i kam thënë, i kam thënë o zotëri i dashur, nuk ka rëndësi fare për mua se ku është çfarë, vetëm më thoj çfarë duhet dhe unë jam i aftë që brenda telefonatës X. të them bëhet apo s'bëhet. Në qoftë se bëhet, do e di unë si e bëj, në qoftë se Po. s'bëhet, s'bëhet, vetëm gjej njëri tjetër. Kaq. Po, mu për shembull këtu, se këtu në Gjermani edhe në Angli, se edhe në Angli kam punu. Mhm. Ëm kjo më ka pëlqyer shumë domethënë që këto lloj këta këta individ, të cilët kanë një lloj ë independence, pra një lloj lirie në të shprehur, në kreativitet, në inovacion, përgjithsisht promovohen. Ja, nuk, nuk, nuk e them vetëm në sensin e titullit, pra, po promovohen si persona të cilët marrin më shumë përgjegjësi. Tregohen si unicorn. Ah, po, sepse është e din pra që aty aty fle inovacioni dhe për mua kjo kjo është shumë e rëndësishme. Edhe e shoh shpesh ka kam pas shpesh, domethënë shoqëri ose persona që kam njohur që e kanë një lloj kreativiteti dhe një ë një qasje ndryshe ndaj të parit botës ose gjërat, kupton? Po gjithmonë e kam vënë re që i mungon kjo që the ti pa takt, pra. Që në qoftë se ty të intereson një qëllim, që të arrish diçka, atëherë unë mendoj që është shumë e rëndësishme që ti të kesh atë lirinë tate dhe aftësinë për ta kërkuar. Edhe nga sa kam parë persona të cilët kanë atë zgjuarsinë që themi në IQ-n ose që mund ta masësh me IQ, përgjithsisht të mungon ky faktori tjetër, pra i të kërkuarit që ta ta aplikojnë dhe ta ta bëjnë diçka. Dhe për mua kjo është shumë e rëndësishme, si tek negocimi i rrogës që the çfarë, si tek mos ndënjurit brenda disa vijave që të vendosin tjerët, po. si mos ndënjurit ulur vetëm në karriken tate. Për mua për shembull një nga gjërat më të bukura është me u çu nga karrika me vajt me fol me dikë që s'bë punën time. Unë nuk kjo më pëlqen goxha domethënë edhe është një artikull që më ka pas pëlqyer atëherë është i designer Tobias Van Schneider. Uh mhm. -huh. Shkruan shumë lezetshëm ca artikuj edhe e kam njohur këtë nga një artikull që thoshte The day I became a better designer was when I didn't stay with designers anymore. Domethënë, dita kur u bëra designer perfekt më i mirë, është dita që filloj të rrinte me persona jashtë, jashtë rrethit të designerave. Dhe kjo, sepse aty fillova të kuptoja se çfarë duan personat e tjerë, pra dhe se si fusha ime ndërlidhet me atë që kërkon tregu, me atë që kërkojnë personat e tjerë. Edhe është dizajner shumë revolucionar, për shembull ka bër, ai ka dizajnuar Spotify modern, siç e siç e përdor. Po plak. Po plak kjo, kjo është Na do ta dërgoj si artikull, është shumë i bukur, mund edhe mund ta linkosh. Mendoj plako. O plak, po kjo, po kjo vlen për çdo gjë mo plak. E drejtë. Se unë i vë re për shembull, sa spektakolare plak. Është shumë artikull i bukur, është i shkurtër, nuk është i gjatë. Direkt se normalisht është kur merr një informacion do ta kthesh një herë nga vetja dhe ta kuptosh më mirë, domethënë tani që po e mendoj. Po plak, unë shumë gjëra që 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 i përdor te puna ime, domethënë nuk i kam mësuar nga inxhinier. Po më mësuar Unë mendoj që ti je shumë shumë i mirë i kësaj, duke marrë parasysh profesionin që ke, po edhe çfarë ofron për, për publikun edhe kuriozitetin që ke. Mendoj që të jep një artileri, në qoftë se mund ta quaj, një, një arsenal dijeje, Ua. cilën ti mund ta aplikosh në momentin që ty të vjen një projekt, pra, ndërtimi që është në lidhje me ku ta di unë, me kulturën, me komunikimin e tjerë, ti je inxhinier shumë herë më i mirë se sa dikush që di të bëjë vetëm pallate, pra. Sepse ti di ke ndërvepruar me persona cilët uh, njohin artin, cilët njohin podcastin, cilët njohin komunikimin, edhe ti je në gjendje që ta konstruktosh e të sjellësh një një strukturë e cila mund mund të shërbejë shumë më mirë për për personat. Po plak të mendoj me zë të lartë tash edhe brenda industrisë. Po ka kjo ua sa vlera kjo plak se kisha nuk më kishte rënë në mend një gjë e tillë. Na, është interesant. Kaq kaq cop. Unë edhe brenda industrisë, për shembull, kur kam filluar të punoj brenda industrisë, nuk kam shumë rrallë kam ndenjur me inxhinierët e tjerë. Zakonisht kam ndenjur me ato format, me me teknikët, me punëtorët e thjeshtë, domethënë. Mm -hmm. Babi më thoshte gjatë gjithë kohës, ka babi ka qenë usta mjeshtër ndërtimi, domethënë që i ka marrë projektet nga dhe i ka nxjerr mbaruara vet. Edhe më thoshin, më jepnin këshilla që duhet si me punëtorët, të sillesh kështu, ka atje, ka këtë, shiko se ka halle, ka gjëra, pastaj edhe kur jam filluar jam përfshirë me arkitektët edhe e shikoj atë këndvështrimin e tyre, pastaj me këto të elektrikës, domethënë me këto që bëjnë jo sisteme ajrimi që ka komplekse të tjera, që si mendon ata ose me muzikantë, me artista domethënë E tani që po mendoj shumë gjëra që unë përdor në përditshmëri, për shembull, sidomos na kur kemi negociata për shembull, kur kemi mm. kemi meeting të mëdha që janë thjesht ajo është battlefield, domethënë. Edhe tani që mendoj, asnjë gjë nga ato që unë bëj atje, domethënë nuk vjen nga ajo që kam me inxhinier, po vjen nga njerëz të tjerë që më kanë thënë dikur në një vend diçka, domethënë dhe unë e kam të ngulitur të diku dhe e përdor ashtu siç më intereson mua ta përdor po, për po. momentin. Ja, po that's e ka thënë Bill Burr, that's why you need to hang out with everybody. Eh, jo, Billi është shumë interesant, më pëlqen goxha. Do vetëm. Në 6 shtator është. Në vërtet, e di, do shkosh. Po, po, Okej, mirë, do ta blej dhe unë pra. Blije, blije. Okej, super. Po, po, po. S'në diskutoj. Po, e, e di ku e kam kuptu tjetër këtë konceptin e kësaj, pra rounded knowledge, si, si thuhet në në anglisht, njohuri gjithanshme. Po, pra, po. Po. Është tek ai libri Mastery i Robert Greene, është një kapitull i plot që flet për këtë nevojshmërinë e të qenit i gjithanshëm, pra dhe për të kuptuar shumë koncepte të të ë stilit të jetesës. Hajde gëzuar. Edhe gëzuar. Ti më piçik shpejt. Edhe më pëlqen shumë që është gota Është gota me vrim, Shkuar. është gota me vrim. Ëm edhe më pëlqen shumë se tek i gjithë kapitulli, shumica e kapitullit fokusohet tek um, Leonardo da Vinci pra. Edhe shpjegon pse është e rëndësishme kjo gjithanshmëria e njohurisë tek një individ, po që më pëlqen se e merr shumë shpesh si shembull Leonardo da Vinci që për shembull ka dhënë konceptin e parë të biçikletës ose helikopterit dhe në të njëjtën kohë ka bërë Mona Lisën, edhe kjo me mu ka klik në një farë mënyre që një person që është kurioz mjaftueshëm për të kuptuar aspekte të ndryshme që që të jetës që e rrethojnë, atëherë ë me action duke vepruar mbi këto njohuri që ka, atëherë mund të sjelli në fryte shumë shumë interesante në jetë pra. Edhe unë gjithmonë kam qenë do me thënë dashës i kësaj edhe kuriozitetit në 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 tërësi ndaj ë Po se ka vënë temave po, të ndryshme. Edhe je je i lexuar domethënë në në tema të ndryshme, jo jo domosdoshmërisht ato që kanë të bëjnë me tipa. Ajo që më interesonte mua plako është ajo që e diskutuam deri në fundit bashkarisht për qejfin tonë, duke pirë, po edhe pjesa e artit të plak. Ajo gjëja që bën ti. Po. Të filma prezantojnë çik se është gjë e bukur, plak. Nuk e mendoj se ka ka shumë në tregun shqiptar, të themi. Mos thënë s'ka fare, po unë nuk e di, se nuk di që të them Po. që ka apo s'ka. Edhe duke më qenë se sa klasicist jam unë, domethënë, dhe, dhe, dhe sa old school jam për sa i përket artit, domethënë, edhe unë arrita që u binda, domethënë, që Unë mendoj se është një standard i lartë, e kupton? Jo, jo, jo për të mburrur veten time, por që mendoj se është standard i lartë sepse jo se unë jam artist, no. As kritik arti nuk jam. Po kam disa vija të trasha unë, domethënë që e kuptoj se duhet diçka duhet të plotësoj një farë mm -hmm. disa lloje kritere që të futet domethënë dhe mbas shpjegimit ose jo mbas shpjegimit, se shpjegim arti nuk duhet të shpjegohet, mbas uh, prezantimit të mirëfillt, domethënë atëherë edhe e kuptova o, o, çfarë është kjo që bën ti apo? Po edhe më saktë, para se të bësh që para se pasi ta thosh që çfarë është, pse e bën? Jo, është pyetje shumë interesante. Ëm um, Po, okay, me përshkru pak artin se as unë s'jam kritik arti, po që ajo që më pëlqen më shumë dhe vlerësoj, është kjo pra që njeriu duhet të jetë i aftë t'i ofroj vetes mundësi për të ndërvepruar me elemente, me aspekte të ndryshëm të jetës, të cilët ai është kurioz për për të ndërvepruar me. Edhe në këtë rast mund të jetë në rastin tim është arti vizual. Edhe në të njëjtën kohë ndërthuret me me kodin, me pra unë bëj generative art, që mund të shkruaj një algoritëm në JavaScript ose në Python ose në C. Dhe ky algoritëm pastaj mund të gjenerojë art të pafundëm, pra konceptualisht, që vetëm nëpërmjet um, uh, limiteve dhe logjikës që mund të shkruaj unë në algoritëm, ky algoritëm mund të gjenerojë një pafundësi versionesh të atij uh, vizuali që unë jam përpjekur të përshkruaj në kod. Uh, me që pyetën nuk njeh shqiptar tjetër, unë të paktën njoh vetëm një shqiptar tjetër, Doruntin Koçin, e përshëndesim. Është edhe ai bën shumë art interesant në subscribe lidhje me post edhe shpërndaje edhe do ta shpërndaj për Doruntin. Ta marrim Doruntin, e marrim podcast, vjen Doruntin në podcast? Mund ta pyesim pse jo. Pyesim. Po. Edhe Doruntini bën generative art. Edhe mua më pëlqen, është është interesant. Po kjo në fakt nisi unë që kur kam qenë, po, do dalim te kjo. Do duhet të kesh çik parasysh. Çfarë është generative art, plak? E kupton, do ta thosh me moll, se e mund e unë e bëj edhe unë bëj bëj të njëjta gabime, domethënë, po që. Ë, do më thënë, si si mendojnë që është gjeneza tek tek pjesa artistike, se unë nuk e kam konsideruar ndonjëherë art, a kupton, kjo gjitha ka qenë si tip loje, pra ti mm. eksploron kodin, edhe në të njëjtën kohë kodi gjeneron diçka edhe nuk është se e konsideron diçka e të jep thjesht një satisfaksion edhe aty është tamam aty bëhet art. Kjo është, po, deri në momentin që ti prezantohesh me tregun, pra. Në momentin që ti kupton tregun e artit që është shumë i pakuptueshëm dhe shumë i vështirë për tu uh, uh, për të qenë pjesë e tregut, uh, në momentin që ti kupton atë, e shef që dhe kjo çfarë ti bën mund të jetë pjesë e këtij tregu. Pra, në në të njëjtën kohë dhe po. mund ta konsiderosh art në, në atë pjesë. Po kjo ka nis ëm um, mbaj mend që më ke thënë një herë që hera parë që ke pasi kompjuter kanë qenë një nga ato të bardhë, pra që po, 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 nga ato të bardhë atë. Ja, ashtu kam pas qenë edhe unë që kam marrë kompjuter, kam qenë klas 6 atëherë dhe erdhi njëri që kishte internet kafe, morëm internetin nga ky. Dhe ma boni mu shifi këto dy aplikacione, ishte Photoshopi edhe AutoCAD-i. Më tha, shifi përdori këto se këto do të duhen gjithë jetën, a kupton? Edhe e hapa i herë unë, ku klase 6 më burr, ku, ku disha unë të jepja dum, fix, po. Edhe maj men një herë, uh, kam pa i video në Facebook atëherë, kur vajta nga klasa 9, viti parë, diçka e tillë, dikush që bënte diçka në Photoshop, e thashë, s'ka mundësi, ky aplikacioni që kam pas për vite këtu në kompjuter, mund të bësh këtë gjë, nuk e di se çka kishte bë një i Photoshop. Piktur, po, Photoshop. Edhe jam përpjek me e bo, kam nejt 5 ditë, 6 ditë, veç për ta bo siç e kishte bo ai. Dhe në ato 5-6 ditë, për të kopju se çka kishte bërë dikush tjetër, kam mësu aq shumë gjona rreth programit, sa që nuk mund t'i mësoja dot me, nuk e di, por që ndihmoi goxha. Dhe aty fillova pastaj të eksploroja këto pjesën vizuale, edhe e përmendëm dhe Fullcin çfarë, kishte shumë hapësira domethënë me bo postera për evente dhe këtu fillon të jesh edhe pjesë e një rrjeti. Dikush mund të kërkonte për shembull me i bë një uh, logo, dikush mund të kërkonte dhe fillon bëhet si mënyrë përfitimi pra. Duke qenë gjimnazist, duke fitu lek nga diçka që ti thjesht po e mëson në të njëjtën kohë. Kjo ishte shumë eksplorim interesant për mua në lidhje me ndërveprimin vizual dhe të krijuarit elemente vizuale. Pastaj edhe rrjeti, duke njohur persona të tjerë që bëjnë të njëjtën gjë, fillon e flet, jo një i afërm, një shok, një mik edhe fillon edhe mëson elemente të tjera plus të, të kësaj fushe. Po në të njëjtën kohë kisha studiu dhe inxhinieri elektronike edhe uh, isha fokusu te pjesa e software-it për disa vite edhe kur shkova pastaj në Angli ishte komplet investim në në pjesën e software-it dhe në engineering dhe e kisha lënë pak pas dore këtë pjesën e vizualit, pra nuk isha marrë më. Deri në momentin që shoh në në Amsterdam, ishte dikush që jepte një workshop code art. Edhe unë me vete isha që ça është code art, a kupton? Unë e di se ça është vizuali, po e di se ça është kodi, po për mua këto nuk ngjisin, pra nuk Po pra, how, si, si, how do you connect the dots? Po kështu unë ndjeva edhe unë herën e po. parë që ti ma the këtë. Edhe pastaj kur shkova tek ky workshopi, ë uh, ai ka thënë vetëm një fjali aty nga gjithë workshopi që ishte shumë helpful, shumë shumë interesant, domethënë një fjali tha që uh, më ngeli me mu. E tha se juve kur përdorni ato programe të Photoshopit e kështu, ai mbrapa është kod, tha. Kur ti shtyp një buton, ekzekutohet një funksion. Po. E ti këtë funksionin tani mund ta shkruash vet, edhe mund ta shkruash si dush ti. Jo siç e ka programuar ai personi që punon te Adobe po, për po, kur ti po. shtyp butonin, kupton? Edhe këtë ka të mirë pra pjesa e artit gjenerativ, sepse ti në të njëjtën kohë kur shkruan një algoritëm, ti ndërton një mini aplikacion pa pa butona, domethënë, të që të gjeneron një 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 artwork caktuar. Pra mund të shkruash një algoritëm, se rasti konkret i, i këtij artworkut që që e po. kam bërë vet, uh, mund ta shfaqësh aty, domethënë kjo uh, mund të krijosh për shembull rrathë që kanë një lloj gradienti në në vetvete, gradient po. angular. Edhe këtu mund të replikosh ngjyra të ndryshme për buçin këto. Na duhet një për të studiot e shtëpia. Një gjë po. e tillë, ta vëmë në background. Po, shumë mirë. Do të jap edhe kështu me certifikat autorësie se. Po po. Ashtu. Um, ai sepse normalisht Buçi podcast është komunitet, nuk jam unë. Po, jam, po. Unë jam thjesht intermediator, do të thonë. Po plak. Pastaj, um, edhe kur kur isha aty në Amsterdam, fillova me eksploru në vetvete dhe kjo më ndihmoi ishte përfitimi dyanshëm, pra mësova si me kriju vizuale interesante që mu më pëlqenin se Mu si, si person më ka pëlqyer gjithmonë shumë gjeometria, fizika dhe e kemi foli çik edhe për këtë për brutalizmin, Po, pra po. që më pëlqen mund të s'është më pëlqen se se di si është jetosh në një ndërtesë brutaliste, por që më pëlqen edhe më bën një çik ë më tërheq ajo pra Gjeometria dhe fizika më lidhja- pëlqen edhe mua, po jo brutalizmi. e, e ka atë domethënë rrjedhimin e gjeometrisë në në një format shumë shumë që që mua më pëlqen Që është direkt. vizualisht, po. prandaj. Ë edhe duke eksploru kodin lidhje me me artin, ishte kjo pastaj bumi i NFT-ve, edhe pash që shumë persona kishin fillu me uh, shit NFT të artit gjenerativ. Edhe këtu vendosa me i bë publike disa uh, punë artistike që kisha bë deri në atë pikë, fillova pastaj duke eksploru mënyra tjera për me me bë kod. Edhe derisa kemi arrit këtë pikën që kam kriju këtë biznesin e Generative Fine Art Prints. Edhe kjo është um, një format i ri që nuk ekziston në treg, të cilin po përpiqem ta shndroj në një marketplace për uh, gjithë Edhe për të tjerë që kanë artistat, interesin po që janë ë, që janë pjesë e artit gjenerativ. I, i gjithë koncepti i, i, i platformës, pra i biznesit është që ë, ti si klient mund të zgjedhësh një algoritëm edhe ti mund ta gjenerosh vet nëpërmjet algoritmit të gjenerosh uh, artworkun që edhe duke gjeneruar ti mund të zgjedhësh atë versionin që ty të pëlqen më shumë. Edhe mund mund të blesh ë, në në përmasa të caktuara siç e vendos vetë artisti dhe ty kjo të vjen në një printim fine art që përdoret në muze me një certifikatë autorësie, edhe kjo bëhet pjesë e portfolios tënd si koleksionues arti, pra duke marrë parasysh që dhe artisti Mos do të vesh do do domosdoshmërisht dhe koleksionist, mund të kesh edhe diçka që e bën. E drejtë, Ora po. do futesh në një banesë të rjetë, nëse kjo gjë të pëlqen. Po. Që mua më pëlqen për shembull, po kupton. Megjithëse Po. unë nuk jam shumë te rrethi, unë kam qejf rrethin, unë kam shumë qejf katror. E, Kjo është në version Surprise, katror. surprise. E di, Duhet të shkosh ta gjenerosh. E di, po, shikon, e do t'i vëm që ta dini ju të gjithë ë, njerëz ë, që ta keni parasysh, që edhe për ata që s'rin deri në fund të episodit, ë faqja ku mund të plako ku është available, është available në Shqipëri kjo, po është Po, vetëm në është në gjithë botën. Kjo është ë, e gatshme në të gjithë botën që mund të porosisni, mund të gjeneroni artin tuaj, domethënë unë e kam ë, e kam klikuar një dy herë vetë, është shumë funny, është edhe procesi është shumë i bukur në fakt, por ë, ideja është se është një çik ë, për njerëzit si puna ime që duan shumë, është çik e vështirë të vendosësh se e, dalin një shumë gjëra të bukura në jetën kohë, edhe ke shumë të vështirë të vendosësh, edhe nuk ka shumë mure në shtëpi sa të vendosësh të gjitha ato. Ë, kështu që ë, në description në YouTube këto gjëra do jenë ë, si profili i Instagramit, si website-i, domethënë dhe informacionet e tjera që ju duhen, kështu që nëse ju intereson kjo gjëja, shkojeni hidhni një sy se edhe nëse s'ju intereson shkojeni hidhni prapë një sy se jam i bindur unë që për pjesë për punë 2-3 minuta domethënë do e gjeni veten atje dhe normalisht ndihmoni dhe brezin e ri, ndihmoni dikë që e ka nisur diçka se Ju se më marrë në podcast në plak, është gjë e bukur, e kupton? Jo më se është gjë e bukur vërtet, e Po, kupton se po, shumë faleminderit. E, unë jam një njeri shumë i sikletshëm vëlla, kur i them, kupton, kur kur fillojmë që i them tyre, ore vëlla na, E, bëhuni po. pjesë e Patreonit, e kupton? Më duket E kështu si, drejtë më është duket ajo. shumë kancer kur i kërkoj rob me 4 euro në muaj që mund t'i shpenzoj për marketing edhe për tripoda, për mikrofona, Po, domethënë. po. Edhe pse unë nuk dua të bëhem milioner, thjesht dua të rris komunitetin që të bëhemi një grupim, prapë kam shumë siklet. Unë në, në, në të vërtetë nuk është shumë siklet e plak. Miku im më ka thënë që i kam pasur edhe në podcast, po mos për mendim emra se ka thënë që pse mos të kërkosh ti diçka, domethënë për të gjë që po e jep. Po. Se ti nuk po e detyron, ti nuk është se po e bën me detyrim. Ti ata njësoj do e marrin shërbimin, thjesht për disa kushte të tjera mund të kërkosh diçka. E të them të drejtën, si shqiptar nuk jemi rritur në atë lloj mënyre, plak. Është Po, është themi e mos vështirë. kërko, mos thuj po, Mos kërko, direkt. E ke parasysh është është një çik gjë e keqe kjo, po e kupton, dhe po bëj diçka, po marr diçka kështu që është eh, që mirë edhe. Shiko, vërtet jam i bindur domethënë, edhe kjo vjen nga Buçi, që Buçi ka qef kolonat romake me super detaj. edhe Ta keni parasysh në qoftë se kjo më pëlqen mua, vërtet është standardi i lartë. Kështu që ë në description do vëm përveç linkut të kësaj, do- mund të mund të vëm link të direkt të disa artworkeve, domethënë që po të klikoj të shohë direkt atje. Po, mund të vendosim. Po, do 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 vëm dhe ato atje. Për juve që dëgjoni Spotify ato gjërat e tjera, çfarë të vëllai, ose kaloni në YouTube, shiko linket atje ose në në Instagram tek njoftimet do i keni. Po plak, po kjo domethënë sa e kënaqshme është kjo. Se ma mendje domethënë kur bëhet kur dikush kur dikush prenoton diçka për shembull që Po, shumë interesante. Ja? Jo, mu më ka pëlqyer shumë, e maj men, kam qenë me dy miq të mi edhe ata janë artist, kemi qenë duke hëngër darkë, edhe ka qenë hera e parë që kam marrë porosi, ka qenë dikush nga që punon në Zalando me mu, edhe më kishte thënë që jam kurioz ta shoh edhe porositi një artwork, edhe kur e kam parë atë notification në celular që më erdhën lekët e kështu, e thash e porosita i ka mund të gjithë ato nuk nuk kushtonin fare në krahasim me atë, po thjesht ajo ndjesia domethënë ishte shumë e bukur. I një rast tjetër highlight, domethënë që ka qenë lidhje me këtë biznesin e artit, ka qenë edhe kur një person që ka galeri këtu në Berlin, duke bëj bisedë në mënyrë të rastësishme, domethënë po. me personin që pa e tregoja, tha, ok, tha, do ta shoh një herë tha se ça është. Edhe kur shoh unë kishte porositur 8 artwork. Nga po po, i, i ka varë, domethënë te galeria e vet, unë un jam çudit, thash. Po. Ajo ajo tjetër pastaj ka qenë highlight. Po pjesë tjetër pastaj e rëndësishme në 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 pjesën e artit është edhe shumë të jesh në kontakt me me persona që që e njohin botën e artit dhe që janë pjesë e që që kanë një lloj kontributi nga në në botën artistike, nga këta mund të mësosh shumë edhe mund të ecësh përpara dhe vetë si njeri. Dhe unë deri diku jam me fat, sepse kam pas dy persona që janë uh, të rëndësishëm në, në fushë, janë shumë të suksesshëm. Njëri prej tyre është uh, kushëriri im, Mario, e përshëndesim. Përshëndetje Mario. Edhe edhe Clarenci është shumë shumë artist i mirë. Nga këta domethënë kanë qenë influenca e parë të cilët uh, unë u futa edhe në fushën e NFT-s pra për ta publikuar artin tim uh, siç siç është. Edhe o plak. Pse? Pse e bën këtë gjë? E kupton? Po. Why? Pse nuk ikën ti të pish një kafe? Mirë, si të bësh kohë tash. Budallai të keq. Rri aty harxhon kohë nga jeta jote të bësh kohë të shesësh uh, këtë masterpiece-in. Pse ti nuk vete vllai edhe shpenzon kohën tënde me parazitizëm? Unë mendoj që është kjo, ëm um, E ke parasysh ndonjëherë kur je në një moshë më të vogël që nuk e ke fare konceptin e paras ose suksesit e tjerë e tjerë, ty deri diku të pëlqen me u marrë me një ose dy gjëra të ndryshme. Për shembull, ëm um, unë mendoj që historia që që kam pasur në fëmijëri, para gjimnazit ose në gjimnaz, ka ndikuar shumë në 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 këtë trajektore, pra. Edhe ka qenë um, një ndikim i madh mendoj që ka qenë gjeometria, domethënë fakti që kam pas shumë qejf gjeometrinë, më pëlqen se si unë mund të aplikoj formula, ja është është një lloj është një lloj kënaqësie pra që që merr duke apliku formula matematike dhe gjeometrike në kod dhe këto të japin ty një pamje vizuale të cilën ti nuk e shikon direkt, por që ty edhe të pëlqen vizualisht. Unë mendoj që kjo ndikon, është një, një lloj kurioziteti personal për mu, për me ndërvepru me uh, pjesë, domethënë elemente artistike dhe gjeometrike. Me, mendoj që kjo është. Fakti që më kanë pëlqyer që në një kohë të hershme, që në fëmijëri. Që të ka pëlqyer e di unë sepse këto gjëra më pëlqejnë edhe mua. Pyetja ime është mos më ik pyetjes. E di që është e vështirë, por mos më ik pyetjes. Pse ti vendose ta përpunosh, pse ti vendose të shprehësh veten me këtë gjë? Se që të pëlqen e di unë, se është është edhe humanizëm diku deri diku që nuk e di why the fuck. Po njerëzit, shumica e njerëzve kanë shumë qejf gjërat e drejta, gjërat e rregullt. E, po. E kupton? Ideja është që how the fuck did you go from just liking it to making it? Ah, okay. Ëm, um, një gjë tjetër pastaj është edhe të pasurit një ide të re. Për shembull, kjo platforma nuk është se ekziston diku tjetër. Edhe vetëm fakti që ti je i pari që po e bën, dhe është diçka interesante që po sjell në treg, atëherë kjo të shtyn për të për për shumë për, për mua kjo ka qenë shtys. Fakti që unë po sjell diçka të re që nuk ekziston. Ë uh, për për me sjell një platformë gjenerative nga ku mund të blesh uh, fine art, pra. Ëm um, në të njëjtën kohë është edhe fakti që du ta bëj marketplace dhe kjo i jep shumë ndihmë artistave të tjerë që për mendimin tim janë kanë disa ide shumë shumë të bukura dhe interesante artistike. Unë do të jap një lloj kanali, mediumi pra, në nëpërmjet cilit ata të shesin këtë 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 lloj arti që nuk ekziston. Mjet. Po. Një gjë tjetër që më pëlqen shumë dhe më duket shumë interesant edhe mendoj që është rrymë moderne, pra, është fakti që kur ti bën generative art, je diku mund ta quajmë mesme në art, po je diku midis artit klasik, që është i gjithi human orchestrated, që është i orkestruar nga njerëzit. Pra që ti ke penelin e bën canvasin si dush ti. Ke dhe artin modern që është bë trend tani, AI generated, që ti i thu kompjuterit se ça do, edhe kompjuteri ty mund të gjenerojë çfarë do lloj canvasi që kompjuteri mund të ketë procesuar pra. Dhe kjo generative art ndodhet midis të dyjave. Është generative art është një krijimtari e artistit në bashkëpunim me makinën, me machine, me kompjuterin pra. Edhe mu ky koncept më duket shumë interesant që ti si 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 njeri, si human, mund të vendosësh limite se çfarë kompjuteri duhet të të gjenerojë. Dhe kjo kjo e bën artin gjenerativ shumë më, më të bukur. Makineria e prodhon, ti vetë si njeri nuk e di se çfarë do krijohet në, në like në, në detaje, domethënë, por në të njëjtën kohë ti ke kontroll ndaj gjenerimit të artit dhe ti vendos limitet se ku do shfaqet ngjyra dhe ku nuk do shfaqet, ose se sa e madhe do jetë dhe se sa e vogël do jetë një element i caktuar. Mund të mund të bëjmë një kështu një një screen recording që ta vendosim në fund të episodit, domethënë si mund të të shkojë robi te faqja dhe si mund si krijohen këto gjëra? Po, mund ta bëjmë. Po. E vëm. Kështu që qëndroni deri në fund të episodit që të shikoni domethënë si mund të, të navigoni faqen domethënë dhe se si të arrini tek arti që ju dëshironi. Plak, ka një pyetje tash që mbase do të jetë çik të papërgatitur. Ëm ideja është që unë këtë gjë që bën ti s'e bëj dot. Asnjëherë, në botë botë. Por ajo që kam unë jam ide. Edhe unë kam po shikoj biseda e fundit që kemi pasur bashkë, domethënë unë kam shumë shumë kam ca ide shumë shumë të frikshme domethënë për, ose paktën për shijen time. Ë për sa i përket generative art. Mm -hmm. Që unë do t'i përmend se normalisht i di është është po, gjëja ime, s'mund t'i përmend në podcast, mund t'i përmend për pi cigare pastaj. Është gjëja që Në qoftë se unë jam një njeri që kam ide, si çam si mund ta gjej unë një kodues ose një person të tillë që të paktën unë nuk e di pastaj se si funksionon përqindja, po a ekziston një një simbiozë e tillë që unë t'i them idenë dhe ai të bëj kodin që mund të gjenerojë të art? A është e bëshme kjo? Është reale? Po, po është. Mund të arrihet që për shembull unë them që ok, vllai, unë kam këtë gjë ide në kokë, edhe kjo ide do të jetë e, do ta ketë limitin deri në 100 gjëra, për shembull, që mund të nxjerrë 100 versione të ndryshme. Po. Edhe do të ketë detaje. Po, kjo është. Shikoj, njerëzit tani ti e di shumë mirë, edhe ti e di edhe shumica e di që deri ku varioj unë me idetë e mia. Domethënë, ti po, që është e bëshme domethënë, mund të bëhet po. si gjë. Kjo kjo është e bëshme për çdo lloj gjëje teknike ose që është e lidhur ngushtimisht me kodin. Edhe kjo të ndodh shpesh edhe në punë, kur janë persona për shembull që të vinë e a bëhet kjo, ta ta bëjmë këtë gjë në DALL-E kështu, çdo gjë bëhet. Çdo pyetje, sidomos me teknologjinë e sotme, çdo pyetje që a bëhet X gjë në kod, e ka përgjigjen po. Ideja është që sa lek kushton, sa lek merr, pra duke marrë parasysh që sa kohë merr për t'u bë, edhe sa persona mund të kërkoj për me me ndërtu këtë në një afat caktuar. Dhe bëjmë një shembull laboratorik. Në qoftë se unë kam një ide, domethënë që dua të bëjmë këtë gjë, ta shtjelloj, ti je ai që do bësh kodin dhe do të bësh gjithë ekzekutimin, domethënë. Ë ça ça duket për ty fair, domethënë, ndarja e përfitimit. Përfitimi jo xhirua, jo atë që merr po pra, nuk është vetëm po. vetëm fitimin, domethënë si ndahet. Për për me bë cilën pjesë këtë Për shembull, shembull laboratorik. Unë kam idenë, ti bën kodin, domethënë mm -hmm. ekzekutimin. Po. Si, si çfarë është fair? Okej, okay. për mua për shembull, ëm um, në terma si fillim duhet matur në terma kohor, pra se sa 8 orarësh të merr ose me, me pak fjalë sa ditë do të marrë ty për me bë diçka ose këtë mund ta përkthesh në muaj e të tjerë. Dhe duke marrë një research tregu që sa janë rrogat e një software engineer ose duke marrë parasysh nivelin që ti ke në në, në këtë fushë, ë uh, ti mund ta përkufizosh në një farë mënyre se sa është vlera e një projekti të caktuar. Dhe përgjithsisht me sa di unë agjencitë kështu i masin, pra nëse ti shkon tek ato me një projekt laboratorik që uh, unë do me kriju një platformë që bën X gjë. Ata nuk nuk gjykojnë fare se çfarë do ti të bësh ose se sa lek do fitosh. Mund të ketë edhe raste të tilla, po e gjithë e gjithë koncepti mbrapa këtij biznesi është që kjo do kërkoj 5 persona, 5 software engineer që marrin një rrogë caktuar, edhe që këtyre do t'u marri 6 muaj. Po. Edhe duke bërë këtë lloj llogaritje është human resources fund fundit. E gjithë e gjithë llogaritja se sa shkon një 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 mm. projekt. Pastaj mund të ketë edhe agjenci të cilat punojnë. Jo, unë nuk e kam e kam ndryshe. Nuk e kam në korporatë, unë e kam me dy njerëz që besojnë në diçka të re. Ah, okay. Ne të dy nuk nuk jemi duke bërë. Unë nuk jam duke bërë podcast, ti nuk je duke bërë. Po. Jemi njerëz që s'i kemi bërë akoma këto hobi tona. Okej. Okay. Edhe jemi thjesht njerëz që kemi ide. Unë kam idenë, ti ke aftësinë. Unë po. besoj tek unë bes unë jam i bindur që aftësia jote për të bërë këtë gjë e do ta ekzekutoj idenë time mirë. Edhe ti je i bindur që ideja ime vlen, po. edhe ti ke dëshirë ta ekzekutosh. Si ndahen këtu do? Mm. Unë mendoj pa rroga fikse, pa asnjë gjë. Është është shprehje përqindje. Po. Me Varet, pastaj pastaj mund ta, po është shprehje që mua më pëlqen shumë. Me nisi biznes, të duhen tre njerëz. Duhet 3H që quhet, hustler, hipster e hacker. Po. Domethënë do dikë që të jetë hustler, që të shkojë dhe të bëjë komplet ato marrëveshjet, do një hacker që mos të bjerë sistemi, pra që të krijojë komplet ë uh, teknologjinë, do dhe një hipster që ta bëjë ty duket sikur si blen gjën më të fundit edhe më po. të re. Edhe pastaj se si ndahet varet shumë nga koncepti, nuk e di, për shembull ke rastin e dy Steve, Steve Wozniak edhe Steve Jobs. Edhe komplet ndarja ishte që Steve Jobs kishte kishte idenë, Steve Wozniak ishte një nga inxhinierët më më të mirë të kohës vet. Edhe Steve Jobs mori komplet Jo, lëre ça mori. Çfarë është fair? Ti si Nero, çfarë mendon që është Um, unë fair, fair mendoj, mendoj gjithmonë që dy persona që hyjnë në një marrëveshje është gjithmonë 50 me 50. Siç e mendoj. Unë nuk mendoj se është fair. Në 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 edhe, edhe mami se ti e di pse mendoj. Jo, unë mendoj që është fair sepse pjesa e rrezikut është ë uh, te të dy personat. Pra, në qoftë se kjo përderisa ne investojmë ë uh, kohën ë uh, të dy në në në, në këtë projekt, mendoj që që të dy kemi rrezik për me shpenzu atë afat kohor që ne kemi ta çojmë dëm pra, atë afatin kohor po që pra, po ideja është se unë mua kjo ideja një një ditë më goditi në kokë, duke qenë në tren, domethënë më erdhi dhe unë kisha aftësinë që ta mbaja atë idenë në kokë edhe ta ta shkruaja diku edhe ta Kjo pyetje pastaj del kush është më e rëndësishme ideja apo ekzekutimi. E di që është shumë e vështirë. E, e unë e di shumë mirë. Unë mendoj që ka persona që kanë shumë ide të bukura, po ka persona që kanë ide pak më jo mediokre, po që easy go, ta kë platë po. mos mos u komplekso. Jo, nuk është. E kemi idenë. Kush po. është më e rëndësishme në këtë rast? Unë mendoj ekzekutimin. Edhe unë edhe mendoj. Kështu që po. më jep një përqindje. Midis atij që ka idenë dhe atij që ekzekuton. Po. Prapë unë dal te 50-50. Në qoftë se ti shkon në një marrëveshje, unë gjithmonë mendoj që ndarja duhet të jetë equal. Po s'është fair pra për ty, nëse ti bën ekzekutimin, nëse unë kam idenë, e vetmja gjë që mund të bëj unë ty, Sepse unë do të ti do bësh pyetje unë që gjithë kohën do të përgjigjem pyetjet e tua. Jo, unë mendoj sepse ai personi që bën ekzekutimin, pra normalisht mund të bëjë punën më madhore si fillim, por ai personi që ka idenë dhe që ka vizionin është shumë i rëndësishëm në në këtë formulë. Në qoftë se ti ke vizion dhe je i aftë ta mbash vizionin për vite të tëra, ti mund ta krijosh këtë kompani nga 10000 euro që kushton sot ose nga 500 euro që keni investuar, mund ta konvertosh në biliona, sepse ti je aq i fokusuar dhe beson aq shumë në atë vizion dhe atë ide që ti ke, saqë ai ekzekutimi primar që ky personi që njeh kodin pra e, e, e ka bërë, mund të jetë obsolet, mund të jetë shumë i vogël në krahasim me çfarë kjo ide vizionare që ti ke është shndërruar në të ardhmen. Është vështirë t'i besosh idesë dikujt plak? Mm. Ose më saktë, cila është më e vështirë, t'i besosh idesë dikujt apo t'i besosh idesë tënde? Unë mendoj që nuk ka rëndësi nga ka ardhur ideja, rëndësi ka që t'i besosh. Pastaj ideja mendoj që është më e thjeshtë t'i besosh një ideje që rezonon me ty, pavarësisht burimit të idesë, se sa t'i besosh një ideje që nuk rezonon për ty, por që mund të ketë favorizime të treta tipit monetar ose karrierist e tjera e tjera. Kështu që mendoj që sa më i sinqert të jesh në atë embarkimin e idesë, aq më e thjeshtë është për t'i besuar. Pra. Sa më shumë përshtatet ajo ideja, nëse ke një Venn diagram, atë diagramën e Venit, sa më shumë të puthiten ato dy palët, ideja me personalitetin tat, atëherë aq më e thjeshtë është për t'i besu. Pa, pak rëndësi ka pastaj nga ka ardhur ideja. Se edhe artin gjenerativ nuk është se është pika unë në në të njëjtën kohë, është ideja e dikujt tjetër edhe është si Jo, mirë, se janë teknikalitete, nuk më Po. fare me ajo kush e shpiku atë. Por që mu më ngjiti edhe në të njëjtën kohë unë i besoj, mbas ai personi që është marrë si fillime që ka hedhur bazat nuk merret më, kupton? Po. Edhe ideja e tij rezonon më shumë me mua në të njëjtën kohë. Bravo, këtu do ta dilja, Po. domethënë që ë unë nga kjo që kuptoj ti, e, nga kjo që the ti, unë e, thjesht përforcoj argumentin që unë kam gjithmonë që çdo njeri që ka një ide do ta shprehi, sepse edhe nëse nuk ka aftësi për ta nxjerrë idenë vetë në pa, do nëse ai e shpreh do të gjej dikush që të ka aftësinë ta ekzekutojë atë Mhm. ide. Kurse në qoftë se ky njeri nuk e shpreh atë ide, edhe pse në, edhe nëse nuk e ka aftësi, atëherë kjo ide do humbi për gjithmonë. Po. Që është fatkeqësi në fakt për njerëzimin në përgjithësi. Se kjo kjo gjëra vlen dhe me- themi ne për, për artin, po të gjitha shpikjet e mëdha të humanizmit shumë kanë me makina Po, me po. të gjitha domethënë E drejtë. e njëjta sistem është, e ka ka nisur diçka, e ka bërë diçka, kurse ka dalë ai tjetri më vonë që e ka perfeksionuar fare, domethënë Fiks. dhe e ka marrë stafetën atje. kupton? Ke për shembull Tim Ferriss ka ka një shprehje shumë interesante për këtë që thotë uh, nuk ka rëndësi kush e ka iden, idet nuk vlejnë, pra vlen ekzekutimi. Ë, sepse personi që ekzekuton ai do ta marri merr rrezikun përsipër sepse ti humbet kohën tënde. Kjo kohë ti mund të punoje diku të merrsh lekë të jetoje diku më mirë, kupton? Po. Rrezikon investim monetar nëse ke edhe lekë në biznes. Edhe ai person që merr rrezikun, ai person në të njëjtën kohë merr edhe përfitimin. Po unë mendoj që pjesa më e vështirë e ekzekutimit të ideve është një person i tillë pra që beson te ideja deri në fund dhe ka një lloj vizionariteti, një një lloj vizioni për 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 idenë. Mendoj që kjo është pjesa më e vështirë për tu ekzekutu. Për që të ndaj një një gjë të vogël të për sa i përket kjo. Që ideja ime podcasti ë podcasti kur arrit tani domethënë nuk e di. Domethënë këto episodet e fundit ka ecur shumë mirë, nuk e di pse pse, shpresoj të vazhdoj kështu. Kam shumë frikë se nuk do vazhdoj kështu, po shpresoj të vazhdoj kështu. Do bjeri me mua. Ë, jo, jo. Ideja është që um, ndonjëherë, për shembull, ato zbutësitë e momentit, ndonjëherë kur jam duke në dush për shembull ose kur jam Mhm. duke bërë ndonjë gjë kur duke gatuar për shembull, ndonjëherë mërzitem me faktin, domethënë që që ë, it's not it's not working, it's it's not fast enough, it's not this, it's not that, domethënë edhe ideja është që ç'a ndihmon o plak këto. Unë prap them se mua s- unë unë jam mush, Po, nuk këto nuk janë- dal nga imja, domethënë, po që ja për persona që dorëzohen që rrugës, ç'a si si i kalon një këto? Këto këto janë mom- për mua janë momentet e fitores, është një shprehje që thot boredom got us out of the trees right into the shopping mall. Po. Do të thënë që ti je forager në pyje, Po. mërzitesh, get bored, edhe krijon një tool. Edhe get bored me toolin, krijon një gjë tjetër edhe derisa Edhe të janë kriju një sot, tash. qendra tregtare. Po. Pra, so, m- mendoj që personat cilët e ide- i identifikojnë këtë ndjesi të vetja vet, këto janë momentet e fitores, pra. Këto janë momentet kur ti jep përgjigje pyetjeve më bazike dhe më të rëndësishme të të idesë tate që ke. Në momentin që ti pyet konceptualisht idenë që ti ke, atëherë kjo a funksionon apo jo, atëherë në këto momente ti vjen me një inovacion, pra, me diçka që do jetë ndryshe për për publikun, për veten tënde, për idenë në tërësi, kështu që mendoj që këto janë forca që që na bëjnë të lëvizim përpara. Këto momente që thu thu kur ndonjëherë ndonjëherë mërzitesh. vërtet, jo, seriozisht ndonjëherë është vërtet shumë shumë e vështirë, domethënë të qëndrosh sepse e që një shembull shumë i keq për të thënë, domethënë do jap tek ai episodi me Eltonin, ne kishim e, kishim një feedback për shembull në TikTok, ku është llumi normalisht, domethënë një feedback shumë i keq. Edhe Mhm. ti e di idealizmin tim që unë dua të jap atë kontributin tim për të krijuar një lloj debati, për të krijuar një lloj performance atë mund. Por në Mhm. një në atë moment domethënë kur lexova atë thjesht e humba shpresën të gjithë popullin në anë e mban domethënë. E po mendoja, ore, mendoj muhabeti për çakarin, po bëj unë valla, për kë po i bëj unë këto E valla. thon më burr çfarë don. E kjo, po, e pra po. Më vonë aty dola unë, Ah. marrë lesht, e kupton, po ideja është, ai momenti është shumë i keq atë. E kuptoj. Është shumë e keq ajo. E, po nuk ka nuk ka marketing keq, ë, në fund fundit ti atë do që të komentojnë. E di çfarë më pëlqeu shumë, shumë fare se di që edhe ty të pëlqen si personazh dhe unë e vlerësoj shumë Blendi Fevziu, pra. Domethënë, ja, në në karrierën e vet edhe ça ça ka arrit duke marrë parasysh që ka bë emision që në 97-ën, ë. Po po po. Uh, nuk e di ku ishte në një emision edhe pyeti a të intereson ty i tha ky intervistuesi Blendit se ça thon tjerët, e tha ky as e vras mendjen fare tha ça thon tjerët, un kam 2-3 persona tha, cilët vetëm ata dëgjoj. Në qoftë se ata më thonë po e bo gabim, vetëm kjo intereson për mua si feedback. Ça thon tjerët pak rëndësi ka. Domethënë ti duhet të kesh një një shtyllë kurrizore e cila ky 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 kjo çështja e vizionit pra. Momentin që që ke një vizion si unë për këtë artin gjenerativ edhe ti për për podcastin ose për karrierën e për të gjitha, momentin që ti ke një vizion, duhet të jesh i aftë ta korrigjosh vizionin brenda disa parametrave që të interesojnë ty dhe jo që interesojnë diku dikujt tjetër. E, unë mendoj që kjo kjo të sjell në një Mirë, do të jesh një njeri i fortë, plak, nuk e Po, e drejtë. E drejtë. Normalisht ka shumë uh, histori të tilla, për shembull ke J.K. Rowling që që tregon që ka çu Harry Potterin në shumë shumë uh, shtëpi botuese dhe që të gjithë i kanë thënë çfarë është kjo, deri në momentin që dikush e publikoi dhe u bë një nga librat më të shitur, kupton? Kështu që mendoj që kjo bëhet edhe pjesë interesante e veprës. Momentin që ti ke një lloj ë uh, uh, pushbacku, pra kundërshtie, një lloj kundërshtimi nga masa, mendoj që kjo e bën edhe veprën më të vlefshme në të njëjtën kohë. Mendoj që është pjesë e vlerës. Po, ah, fiks. Fiks si kulla Eiffel. Mendoj që kjo i jep një lloj vlere në vetvete që Gustav Eiffel është Gustav Eiffel është armiku kombit, ka bërë gjë më të shpifur të mundshme edhe. Nuk ka ngel më njeri pa. E po i mori vlerë. Pra. Më kupton? Dhe fund fundit e kam menduar ndonjëherë ore çfarë është e vërteta. Kupton? Tash kush ka drejt, kanë ata komentuesit e TikTokut apo ti? Edhe ndonjëherë mendoj që e vërteta është kush është më persistent. Kush ka më shumë guxim për t'i qëndruar asaj anës vet, pra. Që ti mund dukesh sikur nuk e thu të vërtetën në fillim, por duke e thënë shpesh dhe duke qëndru konsistent edhe i guximshëm dhe vizionar në në atë idenë që ti mbështet, atëherë kjo rrjedhimisht do bëhet e vërteta. Damn. Unë unë kështu kështu e mendoj. Unë të di. E vërteta ndonjëherë mund të jetë, nuk e di, edhe në raste për shembull shumë kontradiktuese, si si ka ndodhur lufta në X vend ose si ka ndodhur historia me X person, a ka qenë, për shembull kur kam qenë në Angli që kam pas jetuar atje, një nga temat që diskutoja më shpesh ka qenë a ka qenë Churchilli rob i mirë apo rob i keq se donin me ja rrëzu bustin pra, që e kanë uh, atje afër Westminster, Westminster. Edhe tani e vërteta persistente e këtij personazhi është që ai qëndroi besnik idesë të vet. Dhe kjo është e vërteta e atij, pra çfarë e përshkruan imazhin e atij. Edhe po pastaj bie që doesn't who the fuck cares what is the truth? though? Ça ça kuptimi, ça ça rëndësie ka është e vërteta kur ti i ke po plak, është është si ajo që thonë që you lie to yourself a couple of times until you believe it and then it Po. E kupton? Edhe në qoftë se ai është persistent, e ka pasur saktë, e ka pas gabim, në qoftë se ai e ka bërë në atë lloj konsistence sa është bërë standardi, doesn't fucking matter anymore. Doesn't. Fiks, po. E, se pastaj kërkon edhe një çik ë, Çështje morali është gjë tjetër. Po, pastaj. kërkon Morali edhe është çështje subjektiv. morali që dish, domethënë se çfarë Po mirë, kërkon pra mirë, po shoqëria. ti morali jot Po. për shembull ty s'të lë të gjuash një qen me qel. Mirë, mirë. E Apo jo? drejtë, po po. Kurse unë apo një tjetër për shembull vrasi katër qen edhe të bëj gjumin kështu, nuk flet dot gjumë, po nuk vrau katër qen. E Po, në drejtë. Ajo Është dhe çik um, e nevojshme domethënë të jesh në në kontakt me shoqërinë ku rrethohesh, në mënyrë që Normalisht. kjo që ti beson të bëj sens edhe për rrethin që ty të intereson. Se që them. Kështu, kështu. Sa lanë një gjë pa thënë për të parën? Dhe që të bëjmë Jo. episodin tjetër do të bëjmë do të bëjmë njoftimin direkt. Episodin tjetër do bëjmë bashkë ose këtu ose te Rado ose tek unë. E të bëjmë një episod do flasim vetëm për artin dhe për arkitekturën, do zihem unë me ju të dy. E parasysh do jetë shumë fun. Do Po. jetë shumë fun. Unë e di që do humbas me shumë mundësi, por që do bërtas edhe. Normalisht është mënyra më e mirë shqiptare për të fituar një debat, është ku bërtas. Sa lamë një gjë? Ë, uh, atë ditën do pi vezë, bërtasim bashkë. Na lejmë, na lejmë. Me që Um, po Neriosi po po inkurajonte shumë për të provuar idet, ku të bëj një njoftim, që edhe ti nuk e di se s'ta kam thënë akoma. Më kam vendosur të shkoj në open mic në comedy, stand up comedy. Me vërtet? Po. Ka O, u shumë bë- mirë. U bë kohë që bë kohë që kam shkruar ca bite normalisht anglisht në ashtu e miritur. Aha. Edhe ka disa open mic në Berlin dhe të provoj. Po si open mic? Se Open mic o plak, kupton që provon. Shaka, dhe thjesht e provon. Po, bite, thjesht. Po pra bite, i kam të shkruar. 3-4 bite i kam të shkruar. A janë rimusa apo si se se kuptoj? Si Janë rimus. rima apo stand up comedy? Stand up comedy o plak. Okej, super. Do ta provoj një. If Po, I boom, jam shumë fuck you kurioz. all if I boom. Te buçi. Kështu që sepse drejt Nejos, se kjo është dhe fundi dhe shumë vetëm ai ka e dëgjuesve dhe shikuesve do shikoj këtë. Kam diku me 4 vite plak që dua ta bëj. Mhm. E kupton? Edhe nuk ma mban, pytha janë shumë frika cakë plak, e kupton? Edhe Po. ma nga aspekt thjesht ka ardhur koha, domethënë që who gives a fuck. Më beson unë kaloi se ti e pesa emocione kisha në fillim unë, kështu që E, po, e, sa po, e, sa u po, bë tani. Edhe ideja është, e di çfarë më bën përshtypje mua, që unë kam shumë frikë nga kjo. Mhm. gjëja. Po pastaj kujtoj veten që unë kam folur mes njerëzve, unë kam folur përpara aksionerëve kështu stock market nëpër firma domethënë, edhe nuk kam pasur probleme, por kam frikë nga dikush që ka ardhur atje duke pirë birra. domethënë. I don't know why plak. Po. Po që kam vendosur do ta provoj. Ta provoj një herë se si është, thjesht do ta edhe në qoftë se s'funksionon, thjesht do ta provoj. Ka ardhur mua këtu plak. Je në vend shumë interesant në Berlin për me provu gjëra të tilla. Unë Mendoj se ka ardhur koha, mendoj se në 2-3 muaj të ardhshëm do do bëhet realitet, do e provoj. Unë do të mbështes, do vi, do jem pjesë. Kështu. E, Ku, ku të ndjekin rob? Se më çik tani. Ah, po, Se ne do i vëmë linke, po thoja edhe një Po. me gojë që ti dëgjoj Po, se në- ca gjëra nga Spotify e gjëra. Po në nerios.art është në Instagram. E njëjta gjë është edhe në website, nerios.art. Nerius.art në website edhe Nerius. Me ky website është ai ku bën direkt ato porosit gjëra domethënë. Po, e drejtë. Aty janë edhe about e të gjitha. Po. Kështu që gjetët i keni në description poshtë, në description gjithashtu do keni edhe accountin të Patreonit, të vetëm 4 euro në muaj, dhe të gjitha shërbimet që fitoni juve me këtë pagesë mujore i keni atje dhe unë mendoj se ja vlen, nëse juve mendoni që nuk ja vlen, bëni komente, më shani, mendoni që nuk ja vlen. E kupton edhe është çdo gjë që i i vlen komunitetit, i vjen komunitetit Buçi Podcast, është një ndihmë që eh, akoma nuk kemi arritur atë standardin që ne të bëjmë diçka madhore, por eh, do ndihmojmë për të zgjeruar edhe kjo është një ndihmë direkte. Për ata që nuk e kanë qef Patreonin normalisht keni edhe eh, Spotify for subscribers ose Buy Me a Coffee për eh, donacione teke. Por më e rëndësishme nga të gjitha, nuk është kjo, më e rëndësishme nga të gjitha është që juve të shpërndani podcastin nëse ju do të jetë interesant, sepse nëse kjo gjëra që tha ky edhe çfarë duke bërë filani, edhe e, ato që thash unë për shembull ka një lloj farë lloj kuptimi, ju e gjeni veten deri diku, nuk ka rëndësi 100%, sepse çfarë kuptimi ka, do ishin plon apo të gjithë, nëse do përpulleshim 100% me njëri tjetrin, atëherë thjesht do të ta shpërndani nëpërmjet shokëve tuaj, Ëh, në qoftë se juve njihni dikë që do të bëjë një lloj arti, se do të provojë një ide, dërgojeni këtë podcastin sot, se ky është shembull perfekt i podcastit për ta dërguar që duhet ta provojë. Edhe në qoftë se ai dështon, të paktën e provoj se do i ngelet peng gjithë jetën pastaj. apo. Do i ngelet peng Me gjithë drejt. jetës edhe nuk do jetoj dot me, me veten e tij. Po. Ëm është e rëndësishme me provu ide të reja. Deri episodin tjetër. Episodin tjetër me të tjerë, po edhe me këta pastaj prapë. Ja kalofshi mirë. Edhe ishara që s'bën subscribe. Ciao, peace. Buçim në Bu Se mbaj mend. C H C H I Bu C H I E, po, po.